Pas një blokade, disa mujore në kuvendin e Shqipëris, opozita zbret për erë të parë në një shesh në një protest të madhe ndaj qeverisë Rama. Përdoret simbolika 20 shkurtit që përkon me ditën e rrëzimit të shtatore së diktatorit Enver Hoxha 33 vite më parë. Aresti i shtëpiak pengon pranim fizike të liderit demokrat, por jo mesazhin e tij virtual. Gazment Bardhi dhe Flamur Noka kanë bërthirë në qytetet e vendit për pjesëmarrje, në rreth e vazhdojnë takimet edhe të Lulzim Bashës, por i fokusuar në organizimin e strukturës së PD zyrtare. Ndër të tjera në detaj ju të ndiqni. Marrëveshja me Italinë për emigrantët dhe amnistia penale pritet të votohen këtë tetë në kuvent, teksa për emigrantët majoranca i ka votat për amnistinë, duhet edhe mbështetja e opozitës. Zgjidhja duket se e ka gjetur tek PD-ja e Bashës, e cila ka propozuar një amendament të saj. Lektorët e Jugut janë ngritur sërish në protesta, ata shprehen se kërkesat e tyre kanë rënë vesh të shurdhër, ndërsa kanë hartuar një peticion ku kanë parashtruar të gjitha kërkesat e tyre për rregullimin e tregut dhe çmimin e qumshit të mishit të gjetëve. Bizneset dhe institucionet publike nuk po paguajnë sigurime shoqërore dhe shëndetësore për punonjësit e tyre vetëm gjatë vitit të shkuar, detyrimet e tyre ndaj Institutit të Sigurimeve Shoqërore u zgjeruan me 200 milion lek. Izraeli i përcakton muajin e shenjtë të Ramazanit për nisjen e ofensivës toksore në jugun e Gazës. Kryeministri Netanyahu refuzoi sërish propozimin amerikan për krimin e një shteti palestinez, ndërsa në sulmet e fundit u vran 18 persona. Shëbat bllokojnë paqen në OKB. Ju përshëndes, mirë se vini në A2CNN. Ky është ditar informativ i mesditës. Do t'ju sjellim në 3 orë të përmbledhura zhvillimet kryesore të kësaj të hënë dhe fillimjave. Pas muajsh proteste në sallën e parlamentit, opozita rikthehet në shesh, pikërisht në 20 shkurt, që përkon me ditën e përkujtimit të rrëzimit të shtatore së ish diktatorit Enver Hoxha në vitin 1991. Me Sali Berishën që mbetet në arrest shtëpie, drejtuesit më të lartë të opozitës kanë angazhuar të gjitha strukturat në Tiranë dhe rrethe. Gazment Bardhi dhe Flamur Noka, bashkë me pjesën tjetër të deputetëve dhe strukturave e degëve të PD-s në rrethe, kanë zbritur vetë në teren, në takime me qytetare biznese, me ftesën që ora 17 së martës t'i gjej bashkë në Tiranë në të parën protest kombëtare të thirrur pas arrestit shtëpiak të Sali Berishës. Për organizimin në Tiranë dhe rrethe, ne do të lidhemi me gazetaret tanë, fillimisht në Selinë e Partisë Demokratike me Anesti Bariamema, ja më pas në Vlorë me Jerol Aziaj dhe Artin Halili. Anesti, së pari, ke mundur të mësosh detaje për protestën e ditës së nesërme, çfar formati do të ketë, a kanë të një skenar gati, sepse e përmenda edhe më lart, është protesta e parë me Sali Berishën në arrest shtëpiak. Ende është duke diskutuar në fakt në Selinë e Partisë Demokratike për skenarin përfundimtar të kësaj proteste, por nga ajo që kemi mësuar është se kjo protest do të jetë masive, pasi strukturat tashmë janë të shpërndara në terren ku po bëhet thirrje që ditën e nesërme të jenë të gjithë të pranishëm në Tiranë. Po ashtu kjo protest do të ketë simbolikën e pankartave. Ditë më parë zoti Berisha në mediat e tij sociale ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve për demokratëve që të dërgojnë propozimet e tyre për pankarta të ndryshme, pasi sipas tij kjo është një simbol e re që duhet përçohet në këtë protest. Po ashtu kemi mësuar se zoti Berisha do të mbajë një fjalë, jo fizikisht për shkak të arrestit të tij shtëpiak, por do të ketë me anë të teknologjisë zoti Berisha do të drejtohet të gjithë simpatizantëve dhe të gjithë mbështesët e tij që janë mbledhur në sheshin para kryeministrisë me mesazhet e tij nga banesa ku ai ndodhet prej datës 30 dhjetor. Ndërkohë, Anesi, protestat nuk kanë munguar as para vendimit për zotin Berisha, por as pas masës arrest shtëpiak në cilin Berisha ndodhet prej 30 dhjetorit. Megjithatë, nuk kanë qenë masive. Ka patur protest para gjykatës së lartë, ka patur protest para parlamentit, para kryesisë së kuvendit dhe mbi një muaj protesta organizohen çdo ditë edhe poshtë balkonit të zotit Berisha. Dhe kësaj me qenë se Berisha i pranishëm nuk do të jetë, i përmendë që do të jetë edhe përmes një video mesazhi që do të shfaqet edhe përpara protestuesve. Një nga skenarët mund të jetë që mbaron protesta në bulevard dhe zhvendoset ashtu si çdo ditë poshtë shtëpisë së zotit Berisha edhe nesër. Ka qenë në fakt një skenar i mundshëm ky, por ende nuk është vendosur zyrtarisht se si do të veprohet pas mbarimit të protestës. Kujtojmë se protesta është në orë 17:30, ndërkohë që grumbullimi poshtë banesës zoti Berisha bëhet gjithmonë në orën 18. Nga ajo që e mësuar është se protesta do të zgjasë më shumë se 2 orë, ndaj ky skenar për shkuarjen të gjithë protestuesve të balkonit poshtë shtëpisë zotit Berisha nuk është
në majorancë, nëse mund ta themi kështu për të pasur si skenar përfundimtar këtë, por do të pritet ditën e sotme për të diskutuar për diskutimet e fundit në Partinë Demokratike, për të kuptuar edhe se si do të veprohet gjatë gjithë ditës së nesërme, si do të bëhet organizimi dhe të gjitha etapat dhe hapat që ndiqen nga grumbullimi në selinë Partisë Demokratike, më pas shkojnë në bulevard, nëse do të ketë apo jo edhe një pelegrinazh siç demokratët quajnë poshtë balkon Zotit Berisha. Dhe me qënë se ne po flasim për datën 20 shkurë dhe organizimin e kësaj proteste kombëtare, çfarë ndodh pas protestës? Ka një plan të demokratëve se si do të vazhdojmë zbindja civile brenda dhe jashtë parlamentit? Plani është ai që ka qenë deri ditën e sotme, ku sërish deputetët do të vijojnë protestën e tyre në parlament, pasi kjo ka qenë edhe thirrja dhe mesazhi që kanë marrë nga takimet në, me bazën, po ashtu do të ketë edhe organizime të tjera përveç protestës poshtë shtëpisë së Zotit Berisha. Ende nuk është vendosur nëse do të ketë një protestë tjetër masive siç do të jetë ajo ditën së nesme, por edhe për protestën poshtë banesë Zotit Berisha ka zëra se mund të ketë një ndërprerje të saj dhe formatim, por ende nuk është vendosur zyrtarisht se çfarë do të ndodhë pas datës 20 shkurt. Dakor, nëse do të kesh detaje do të rilidhemi përsëri dhe në fakt organizimi është vendosur edhe në rrethe ku pas mbledhjes së Këshillit Kombëtar javën e shkuar, të gjithë duket se kanë zbritur në terren. Në Vlorë, Rola, ka patur takime si ka qenë ftesa për të bashkuar protestës nesër në Tiranë. Denisa, ju përshëndes. Në fakt ashtu sikur se e theksuat, pas iniciativës për të zbritur në rrethe edhe në qarkun e Vlorës, ka pasur një iniciativë për të mbledhur të gjithë demokratët, ata të cilët janë angazhuar me Partinë Demokratike që është prej vitit 1990, ka qenë një iniciativë e koordinatorit politik të qarkut, zotit Bujar Leska, i cili ka zhvilluar takimin ditën e shtunë në pasdite dhe mandej ka vijuar edhe me takime më të vogla me aktorë dhe faktorë të cilët do të mund të shërbenin protestës, qoftë edhe nga leat të Partisë Demokratike në qarkun e Vlorës. Të paktën nga Vlora derim tani është raportuar se do të ketë një nisje masive mëngjesin e nesër në drejtim të kryeqytetit. Do të ketë organizim për tre bashki të rrethit të Vlorës, që është bashkia e Vlorës, ajo i Marës edhe e Selenicës, e cila po organizohet pikërisht nga selia Partisë Demokratike këtu. Ndërkohë, pas 30 minutash do të ketë edhe një deklaratë zyrtare ku faktor të Partisë Demokratike do t'i drejtohen qytetarëve të Vlorës për qenë masiv ditën e nesërme dhe për t'ju bashkuar protestës. Të paktën paraprakisht është theksuar vazhdimisht që protesta do të jetë paqësorë, duke qetësuar qytetarët të cilët kanë mbase frikë të mundshme për shkallëzim të situatës. Ndërkohë në Korçë, Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka ishin këtë fundjavë që lan pas. Çfarë kërkuan nga korçarët, Artin? Për më tepër, duke menduar edhe faktin që protesta thirret në një ditë javë, në orët e pasdites. Zgjodhën fundjavën më sakt, sepse duke marrë parasysh një pjesë e madhe banorëve të aty ku ata zhvilluan takime, sidomos në Devoll dhe në Malish, janë fermerë dhe do duhet të takoheshin me ata. Zgjodhën ditën e diel për t'i takuar. Në Devoll dhe në Malish takimet janë bërë të mbyllura, pra ndër takime në ambientet e brendshme ku është diskutuar më së shumti për problematikat e fermerëve që ne kemi transmetuar dhe gjatë ditëve të fundit që lidhet me mosqitjen e mollëve apo edhe të grurit, ku në këto takime Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka ju kanë bërë thirrje fermerëve që të dalin dhe të protestojnë për të kërkuar të drejtën e tyre, sepse ky është momenti që jo vetëm të rrëzojnë sipas tyre këtë lloj regjimi, por nga ana tjetër të kërkojnë atë se çfarë atyre ju takon. Ndërkohë që në Korçë më pas ka pasur një tjetër format të takimeve, përveç se takimeve të mbyllura me strukturat e Partisë Demokratike, të cilat shoqëroheshin edhe nga Sorina Koti, por edhe nga deputeti Bledion Albati, është bërë një ecje në për rrugët kryesore të qytetit, që nga zona katedrales deri në zonën e tregut, ku në lokale, në rrugë, janë takuar qytetarë dhe ju janë dhënë ftesa për të marrë pjesë në protestën e 20 shkurtit. Ndalesa gjithashtu është bërë edhe në zonën e markatës së Korçës, aty ku sipas tyre mungonin edhe blerësit, pra fuqia blerëse ka rënë ndjeshëm për shkak sepse njerëzit nuk kanë para ose nga ana tjetër ka një lëvizje masive të shqiptarëve për t'u larguar përjashtë shtetit, dhe këtë gjë e ka theksuar edhe Flamur Noka, ku ka thënë se
Korça sipas ti është lënë harres, është betonizuar më së shumti nga qeveria dhe nga ana tjetër nuk ka vëmendjen e duhur dhe duhet një këndvështrim i ri për tu bërë dhe teksa bashkë me Gazmet Bardhin kanë ftuar gjithë korçarët, Devollint, Maliqarët, por gjithashtu edhe në Pogradec, sepse edhe në Pogradec ka pasur një takim të tyre të bashkohen në protestën e 20 shkurtit. E ka lënë në pikë pyetje zoti Noka pyetjen nëse protesta do të ketë incidente apo jo, ai ka thënë vetëm se protesta mbetet protest. Duke mos përjashtuar kështu faktin që mund të ketë incidente të mundshme. Sipas të dhënave dhe komunikimeve që kemi, thuhet që do të ketë një pjesëmarrje masive edhe nga juglindja e vendit në protestën e 20 shkurtit, por kjo mbetet për të parë nesër se sa do të jetë numri i prafërt i personave që do të nisen kryesisht nga Korça dhe Volli dhe nga Pogradeci në drejtim të kryeqytetit. Faleminderit kolegëve për raportimin, ndërkohë që turi demokratëve ka nisur javën e shkuar nga Shkodra, atje ku ishte Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka, ndërkohë që thirrjen për t'u bashkuar protestës nesër e ka përsëritur edhe Bart Spahia, antari kryesisë së Partisë Demokratike. Shkodra është siç ka qenë, antikomuniste në shpirtin tën. Shkodra është e dhunume, Shkodra është e vjellur, Shkodra është edhe e trahtume, po Shkodra vazhdon të metet ajo që ka qenë. Një antikomuniste në shpirt me një historik që nuk e ka asë një vend tjetër, jo në Shqipëni, po në është në kejtë linje. Shikone ku ka përfundu Shqipënia prej 2013 së sëtë. Ashtë e trishtë, ashtë katastrofë situata. Në ko që po shifësha me kuriozitet, në 2013 në kanë këtë 1.700.000 votusa, sot diskutohet jenë 1.400.000 banorë total në Shqipëri. Çka është një shkatrim i vërtet demografik për vendin tonë. Duhet një reagim popullor për t'i dhënë përgjigjen e merituar me shkaktarëve të vërtetë kësaj situate. I japim me tëna forcat në mënyrë që të maksimalizojnë pjesëmarrjen tonë në Tiranë me datë 20 shkurt. Ashtu një datë simbolike për të djathtën, për opozitarizmin, është rrëzimi i bustit të diktatorit, që është një arsye më shumë për ne me shku me marë pjesë aty dhe me i tregu kush është shumica e vërtet në këtë vend. Por ndërkohë që demokratët do të protestojnë të martën kundër qeverisë së tij, Rama nuk do të jetë në kryeqytet. Lidhemi me kolegin Fiorella Beleshi, e cila na një më në detaje. Fiorella, së pari, ku do të udhëtojë kryeministri? Ndërsa demokratët do protestojnë tashmë jo më një protestë tek poshtë banesës Sali Berishës si shkryeminise, do të zhvendosen për para se lisë qeverisë, por zoti Rama nuk do tjetë në zyrën e ti, pasi gjatitës së nesëm do të udhëtojë drejt të Turqisë, ku do të ketë disa takime dhe firmosin e disa marrëveshjeve që kanë të bëjnë si me ushtrinë gjithashtu edhe me media, dhe për këtë arsye, pavarësisht se protestohet kundër Edi Ramës dhe kundër qeverisë së ti, ai do vijojë edhe agjendën qeveritare duke menjanuar dhe duke i njëruar në këtë form edhe protestën e opozites, por duhet thënë se sa herë ka patur protest Partia Demokratike ndaj zotit Rama ndaj qeverisë së tij, gjithmonë shumicën e rasteve kryeministri nuk ka qenë në vendin tonë. Ndërkohë socialistët Fiorella mbajtën ashtu si çdo të hënë edhe mbledhjen e grupit parlamentar, cili ishte vendimi i tyre qoftë edhe përballë qendrimit të demokratëve në parlament. Seanca së ejtës dhe rendi ditës, pasi janë dy nisma të qeverisë, cilët janë të rëndësishme dhe kërkojnë, jo, nuk mjaftohet vetëm me vulletin e Partisë Socialiste të Maqedonisë. Nga njëra anë është protokolli për emigrantët, marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë, por Partia Socialiste përpara se ta miratojë ditën e njëjtë, duhet që gjykata kushtetuese të zbardhë vendimin dhe sipas zburimeve të Maqedonisës brenda gjykatës kushtetuese, në mbledhjen e grupit me dyert të mbyllur, mësohet që kreu i grupit parlamentar të ketë thënë që deri të mërkurën do të jetë zbardhur vendimi nga ana e gjykatës kushtetuese dhe më pas të botohet në fletoren zyrtare dhe ditën e tjetër të miratohet dhe të ratifikohet në parlament, por për këtë mjafton vetëm votat e Partisë Socialiste. Dhe projektligji i dytë ka të bëjë me amnistin penale, por për të miratuar amnistin penale dhe për ta votuar tashmë pas disa seancave, e cila është vendosur në renditje dhe është hequr pikërisht për shkak të mungesës së votave, socialistët ju duan dhe votat e demokratëve dhe edhe në këtë moment ato vijnë negociata me deputetet e opozitës pikërisht për bërte të 4 vota dhe tashë për të miratuar edhe amnistin penale. Edhe fundit, Fiorella, sepse mbetet ende kërkesë e demokratëve, interpelanca urgjente me kryeministrin Rama.
do të jetë në sallë të enten apo përsëri do të propozohet interpelanca me ministrin Spiro Palje? Kryeministri Rama do të jetë në Tiranë dhe mbetet për të parë nëse ai do të shkojë në parlament dhe do të përballet me opozitën pas interpelancës së kërkuar për shkak të gjitha situatave në vendin tonë, por nga ana tjetër duhet të themi që në seancën e fundit për shkak se zoti Rama nuk ishte në Shqipëri dhe ishte në Bruksel, socialistët dhe qeveria vendosi që në vend të zotit Rama këtë ta bënin me ministrin e shitur për parlamentin, zonin Elisa Spiro Palli, demokratët nuk pranuan dhe duke parë situatën në parlament dhe kaosin cilë krijohet për shkak të aksionit të opozitës, gjasat janë të pakta që zoti Rama të ketë një interpelancë, të zhvillojë një interpelancë me opozitën ditën e njëjtë. Dakord, faleminderit Fiorella për këtë raportim. Ndërkohë me mua në studio është bashkuar deputeti i Partisë Demokratike, zoti Arbi Agalliu, mirë se vjen, kënaqësi që jam me ne. Ndoshta për shkak të edhe të ditës së ngarkuar në 15 shkurt nuk patë mundësi që ta realizonit interpelancën me zotin Rama, interpelancën urgjente që delegua ministra për marrëdhënien me parlamentin zoti Spiro Palli. Pse nuk pranuat, se ndoshta pak do të kishit marrë një përgjigje. Shiko, interpelanca kërkohet me personin përgjegjës dhe interpelanca nuk delegohet. Pra nuk jemi në një seancë gjyqësore kur ja delegon i pandehori avokatit të tij, sepse Spiro Palli nuk besoi që është pjesë e akuzës që ish zënë kryeministri i bëri drejt për drejt Edi Ramës. Dhe interpelanca është kërkuar me zotin Rama Enkas për këtë gjë. Cilat janë qëndrimet e tij tashmë kur ishi i tij njeriu më i fuqishëm në qeverinë mbas kryeministrit, akuzon drejt për së drejti atë dhe prandaj është kërkuar interpelanca. Në këtë kontekst, për aq kohë sa kryeministri është dhe ishte në Shqipëri, më shumë mirë do duhet të vinte vetë, të respektonte opozitën, të respektonte kërkesën për interpelancë, sepse opozita nuk delegohet. Ajo që ndodhi është që u fshe mbas vizitës së Blinkenit, i gjeti pikërisht atë datë për të futur në rend interpelancën dhe për të fshehur përsëri mbas zonjës Spiro Palli, duke nxjerrë atë si mbroj sa që ka interpelancë, nuk është hera e parë kjo. Kështu që ne kurse si nuk mundet të pranojmë gjë të tillë, ne kërkuam madje presim të rimblidhet më vonë parlamentit dhe mbas largimit të zotit Blinken, mund të mblidhet një ditë tjetër, është bëhet fjalë për një akuzë shumë të rëndë, për një akuzë që sot sistemi i drejtësisë ka çuar për para drejtësisë, ish ministër, ish deputet, kemi në arati ish zëndës kryeministrin, gjithë që bën të besosh që është nga aferat korruptive më të rënda të këtyre 30 viteve. Pra, parashikohet nga hetimet deri më tani që janë rreth 430 milion euro të marra nga xhepat e shqiptarëve nëpërmjet buxhetit të shtetit dhe kanë shkuar për vila, për resorte, për udhëtime, për hotele, për llogari offshore ku evidentohet mjaft qartë edhe në intervistën e zotit Ametaj e kështu me radhë. Po nuk e ka për të qartë Rama deri tani që ka zgjedhur edhe ti injoroj këto akuza sepse vetëm një përgjigje ka patur edhe për këtë vetëm pas këmbgulljes së gazetarëve. Ministri i vendit ka detyrimin moral së pari ndaj opinionit publik kur njeriu i tij më i besuar i ngrë disa akuza publike të mbaj një qëndrim, sepse nuk po flasim për një individ, një drejtor të thjesht, apo një deputet. Ka patur një reagim. Ka një karakteristik të përgjithshme të gjitha atyre që kanë çështje me drejtësinë, që ndjen viktima të forcave të errta apo të forcave të tjera, por nuk është fare për mua dhe për ne ta shpjegojmë këtë fenomen. Kush ka probleme me drejtësinë, ti zgjidhi me drejtësinë dhe përjashtim nuk bën askush për asnjë arsye. Dhe nuk është përgjigjja e parë që ne dëgjojmë e këtij lloji. Shumë mirë, mund të vi dhe të ballafaqoj me pyetjet që ne kishim. Pra të vi në seancë, të dëgjoj pyetjet dhe të japi përgjigjet. Pse i fshihet kësaj gjëje? Cila është arsyeja? Pra ai nuk kërkon ose më saktë kërkon dhe nuk do të ndodhi pjesa e ballafaqimit e drejt për drejt me opozitën lidhur me këtë çështje, sepse sa më shumë ta gërvishësh këtë aferë, aq më shumë dalin të panjohura dhe aq më shumë dele përfshir qeveria dhe gjithë aparati shtetëror që ka qenë në dispozicion të urdhrave, qoftë kryeministrit, qoftë zëndës kryeministrit, të cilat drejtësia do duhet t'i vendosi. Ne kemi respektuar dhe respektojmë drejtësinë. Personalisht, po pse sa shihni edhe nga ana tjetër që dhe Rama po respekton drejtësinë? Edhe një, Rama është kryeministri i vendit. Nuk po kërkojmë asnjë gjë
që të mos respektohet drejtësia. Interpelanca është një instrument demokratik në një republikë parlamentare ku çdo kush që thirret ka të drejtë të vijë. Të vijë të thotë, unë nuk jap përgjigje sepse kjo çështje është në hetim, por të vijë të paraqitet dhe të japi çdo artikulim që ai e mendon të logjikshme. Ne nuk kërkojmë të marrim përgjigjet që ne duam, sepse ne jemi të bindur që drejtësia do të veprojë deri në fund të kësaj çështje. Dhe ndaj kam thënë personalisht që sistemin e ri të drejtësisë, sidomos pak, e mbështesim pa kushte për të luftuar qoft korrupsioni nivelet e larta, qoft lidhjet e politikanëve me krimin organizuar dhe me atë që është gangren, sidomos në vitet e fundit, me manipulimin që bëhet buxhetit të shtetit. Kështu që në këtë kontekst, mbështetja jonë është e hapur, e qartë, e artikuluar. Ne nuk e kemi quajtur SPAK-un organizat terroriste, sikur se fatkesisht disa kolegët tanë. Ne nuk e kemi quajtur SPAK-un, po themi, vegël të Edi Ramës, sepse besojmë fort që është një krijesë me investimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe. Unë besoj fort që Partia Demokratike, sikur se e ka artikuluar, vazhdon dhe do të vazhdoj ta mbështesë këtë strukturë si i vetmi element për të prishur disa ekuilibra që fatkesisht janë vendosur në këto vite të fundit. Po ata kolektuat që kanë kërkuar ngritjen e komisioneve vetimore dhe ndoshta kjo do të shërbente edhe jam shumë dakord. Për të parë një tjetër realitet në komision. Por që të ngjitë një komision vetimor, duhet të zaurosh të gjitha masat dhe të gjitha hapat. Jo më kot Partia Demokratike e mori komisionin vetimor të inceneratorëve. Pse mendoni ju donte Rama ta hipte? Jo. Por ishte presion i vazhdueshëm i Joni së bashku me ndërkombëtarët, sepse një parti, një subjekt nuk shkon dot përtej një presioni të caktuar sa aq mund të ka, por janë institucione ndërkombëtare të cilat ushtruan atëherë ambasadën amerikane dhe faktorët e ndërkombëtar presionin e nevojshëm që qeveria ta lëshonte atë komisionin timor. Por sot ai grupim është shpallur non grata nga ndërkombëtarët, nga bashkimi. Po nëse e bëheni bashkë, zotja Galliu, e keni forcën edhe për të kërkuar ngritjen e një komisioni. Të bëhesh bashkë për një kauz, për një kauz është shumë e rëndësishme. Problemi është me këtë të bëhesh bashkë. Pra, nuk flas personalisht, por dhe Partia Demokratike, ne kemi mbajtur një qëndrim, qëndrimin e datës 9 shtator, ku jemi shkëputur zyrtarisht nga personat non grata, sepse përfaqësuesit zyrtar të Shtetit Bashkuar të Amerikës në selin e PD-s erdhën dhe thanë do të hani bar nëse vijonin në këtë rrugë. Dhe ja ku jemi sot e nderuar, Partia Demokratike dhe demokratët po han bar. Po janë të njëjtët përfaqësues, zotja Galliu, që erdhën atë kohë, por për cilët në vizitën e datës 15 shkurt nuk pati asnjë moment bosh në agjend për të takuar qoftë edhe me përfaqësues të Partisë Demokratike drejtuar nga zoti Basha. Jam shumë dakord dhe kjo është një përgjegjësi dhe pjesë edhe një është përgjegjësi dhe pjesë e të gjithë agjendës të sekretarit të përgjithshëm, por unë di të themi gjë. Partia Demokratike me zë dhe me figurë dhe me akte është në koherencë të plot me kërkesat e aleatëve tanë. Ne jemi shkëputur, nuk kemi bërë pjesë, kemi pranuar të kalojmë sfida, kemi pranuar të përbaltemi, kemi pranuar të jemi në këtë situatë, duke menduar që strategjia apo marrëdhënia me Shtetet Bashkuara të Amerikës është një marrëdhënie që detyrimisht kërkohet nëse do që PD-ja të vinë në pushtet. Ta haroj çdo kush që nuk vihet në pushtet në një vend si Shqipëria, nëse nuk ke marrëdhënie të konsoliduara me ndërkombëtar, sidomos me Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian. Këtë mesazh do ta kishte përcjell më së miri zoti Basha, nëse do të ishte takuar me zotin Blinken. Nuk mund të pyesim zoti Bashën, edhe një nuk kam zoti Basha, jam Arbi Agalliu dhe mbaj qëndrimet e mia dhe ndaj qëndrimet e mia. Po të them, Partia Demokratike është shkëputur zyrtarisht nga nëngratat, është shkëputur nga ata individë të cilët e nëzorën Partinë Demokratike fatkesisht në opozit me 1 milion vota. Se tha t'ju shkoj kolegu Bardhi me kolegu Noka në Korç, në porukët e Korçës më danin fletushka. Për që ju than ata? Ju than që... Ju than që... Ju than jo, nuk ishin në Vlorë, ishin në... Për flasë për Bardhin me Nokën. Që ju than Korçarve? Pse unë kam akuzuar zotin Noka për vilat në Lalës, dhe zotin Noka ka akuzuar Gaz Bardhin për vrasin e Elbasanit, si mund të shkosh të qytetarët e ti të rasësh në protest, si mund të vend dy individ që qëfar s'kanë thëmë për njëri tjetin, që nuk ka moral. Dhe
që njerëzit të dalin në shesh, që njerëzit të protestojnë, duhet moral. Se për kë? Për çfarë? I këtij që je i korruptuar të vi një ish i korruptuar? I këtij që ke vjedhur dhe pritesh të futesh në burg të vi njëri që është në akuzë? Jo. Për aq ko... opozit, zotja Galliu. Kush është opozita? Kush opozita që ka bllokuar parlamentin dhe po kalon projekt ligje, e kaloi buxhetin 7 miliardë euro. Siç kaloi ligji për lojrat sportive janë bloquar apo siç është amnistia penale. Do të shkoni në parlament ai? Ne kemi shkuar në parlament. Isha në parlament, ja përgjigjet për atë. Isha në parlament, kërkova interpelancë me Edi Ramën dhe kolegët e mia nuk më lënë të flisja. Kjo është opozita? Pse nuk më lënë të kërkoj dhe të flas? Pse nuk më lënë të them Edi Ramës ato? Sepse kjo sillje e tyre mua më bën të mendoj krejt të kundërtën. Janë në një marrëveshje totalisht me njëri tjetrin për të kaluar çdo ligj që qeveria ka ndërmend të kalojë pa u diskutuar. Sepse fjala e një deputeti ose puna e një deputeti është diskursi, është fjala. Ku do ta thotë atë fjalë? Përveç studioveve apo hapësirave tjera publike. Duhet ta thotë aty për ku është institucioni, në komisionin parlamentare, në seancat plenare dhe ka kaq muaj që nuk funksionojnë. Dalin aty e blokojnë, mbas si blokojnë parlamentin, shkojnë në dreka ndarka në përuthime jashtë Shqipërie të gjithë së bashku. Kjo është opozita? Kjo është opozita? Pse nuk vjen të blokojnë kryeministrin? Blokojnë Edi Ramën? Pse blokojnë kolegët e opozitës të flasin? Pse blokojnë një institucion për cilët janë votuar për të folur? Kush është modeli që ne japim shqiptare? Flakadanët? Nga kush? Nga ata që kanë vjedhur? Ata që janë akuzuar me njëri tjetrin? Ja ka thënë Gazbardi Flamunokës dhe Sali Berishës, nuk e kam thënë unë. Nuk kam akuzuar kur një jetën tim askënd, se e kam parimin tim, nëse nuk kam fakte, nuk akuzoj. Por kur shikoj një koleg, i cili në mbledhjen tonë atë grupi parlamentar, mundoj të na mbushte mendjen që X, Y aty janë të korruptuar, kanë vjedhur, kanë fakte, kanë këtë, kanë atë dhe shkon pastaj atje, pse? Sepse e pa që ndoshta nuk ishte hapësirë. Sepse partia nuk funksionon e për çfarë? Partia funksionon me një moral. Partia funksionon me një moral, nuk funksionon e çfarë. Partia funksionon me një moral. Kush është morali? Do duam të vinë në qeverisje? Patjetër. Si vjet në qeverisje? Duke marr ato fytyra që janë votuar me 1 milion vota kundër dhe janë hedhur në rrugë dhe janë sharë dhe akuzuar me njëri tjetrin dhe t'i nxjerrim sot sikur nuk kemi gjë, po kjo është ky teatri i madh. Ky është teatri i madh. Gazbardi atje është mishi huaj. Sikurse e ka thënë dhe e thot vetë në gjithë diskutimet që janë bërë. Thashë edhe një, nuk e kam akuzuar unë, askënd, kanë akuzuar ata. Pa. Dhe nuk ka moral të dalin dhe të flasin tani, hajdeni të bëjmë protest. Për çfarë do të mbledhin shqiptarët? Për kë? Për problemin e zotit Berisha? Për kë do të mbledhin shqiptarët? Ka bërë Partia Demokratike kur ishin bashkë protesta të mëdha të jashtëzakonshme dhe për të dalë të amnistia penale. Mm-hmm. Dhe janë sot 750 afërsisht të rinj dhe të reja, që janë pjesë e procedimeve penale, të cilat ne kemi kërkuar të vendosen në amnisti. Mm-hmm. Dhe nëse ky grupim do të vendoset amnisti, dhe i kemi tek amendamenti që zoti Ali Bej ka paraqitur, janë vendosur saksisht të arrestuarit sipas protestave me datat mm-hmm. përkatëse kur Partia Demokratike ka bër aktivitetin e saj, dhe nëse këta individ do të jenë te drafti final për t'u amnistuar, Arbia Galliu do t'a votoj. Sepse nuk mundet për hatër të politikanve të rinjë dhe të reja sot të jenë në burgje ose të jenë të pandehur. Për çfarë? Sepse u thirën në një protestë. Dhe ne dim shumë mirë se si janë protestat Shqipëri, ku shko në protesta, si balafaqohet me protestën, dhunën policore të këtij shteti e kështu me radhë. Dakord, për Arbia Galliu na kuptuam si do të votojë të njëjtën në zhvendim grupi? Do të mblidhemi dhe do të diskutojmë. Dakord. Ne diskutuam për mungesën e takimit me zotin Blingen, por ajo që ra në sy edhe të premten ishte mungesa e kësaj pjese të opozitës në tryezën e partive opozitare, me ftesë të zotit Mediu dhe të zotit Duka. Duket edhe si një lloj vet izolimi, zoti Agalliu. Në kjo shumë gabim. Ne do të bashkohemi dhe jemi të hapur për bashkëpunim me këdo parti, individ, subjekt, çfarëdo qoftë, që ka disa parime. E para. Tani, duhet bindën në parimet tuaja, se nuk ka mundësi që edhe njerë, disa parti politike... Dy njerëz jetojnë bashkë, kur ndajnë parime mbi 50, 60, 70, 80% të njëjta, apo jo. Tani, nëse ne do duhet të shkojmë
në një koalicion, në një marrëdhënie, në një bashkëpunim, në një front opozitar, pa tjetër që do shkojmë atë që ndanë të njëtat parime me mua. Dhe ku flasë të njëtat parime, nuk kemi vën, nuk i kemi darë me thik, por pa tjetër disa gjëra janë të panegociushme. Për shëmbull, nuk duhet jenë në ngratat. Pa tjetër, nuk mundet të kem të luftojnë këtë qeveri me individ në ngrata. E para, e dyta, duhet të mbështesin sistemin e drejtësisë dhe spakun. Nuk mundet të dalë unë në krah me individ të cilët e anatemojnë këtë sistem. Po po shkoni këtë paragjykuar, zotja Galliu, dhe duke vendosur kushte. Po, mund të shkoni në tryes, të diskutoni, të ndishtin dhe kolegët tuaj, se zotin Madiu nuk po e shihni sot për herë të parë. Zotin Duka nuk po e shihni sot për herë të parë. Patjetër nuk e shoh sot. Zoti Mediu është një politikan i cili është ende në një lloj procesi, të mbyllen proceset të cilat janë në gjykim, por nuk ka të bëjë kjo fare jemi apo semi ne me proceset e njëjta apo me tjetrit. Ka të bëjë me faktin që a janë këta individ të vendosur të mbështesin sistemin e drejtësisë apo nuk janë. Sepse unë nuk mund të vetët ju them shqiptarëve hiqni këtë që mundohet të kapi sistemin e drejtësisë dhe ai të vendosim tjetër që shan sistemin e drejtësisë. Sa kanë ndryshuar gjërat në 2 vite, nga maji 2000. Prandaj Shqipëria, e dashur Denis. Sepse me po të njëjtët njerëz dhe me po të njëjtat partike në dalë në zgjedhje. Prandaj Shqipëria, e dashur Denis, është në këtë gjendje që është sot, sepse janë disa individ parazitar, të cilët nuk kanë bërë asnjë jetën e tyre, vetëse lëpin kryetarin nga mëngjesi deri në darkë, kthejnë parimet e tyre në mëngjes të ndryshë, në darkë të ndryshë. Këta janë, prandaj ne jemi këtu sot, sepse në 91-shin ku Partia Demokratike duhet të hapej, të kthente pronën te pronari, të dëshmblenit të pendjekut politik, çfarë ndodhi? Futi ish sigurimin e shtetit brenda Partisë Demokratike. Dakord? Partia Demokratike nuk bëri kur një analizë të thellë në 2013-ën, pse doli me 1 milion vota. Partia Demokratike manipuloi zgjedhje të frikshme dhe zyrtarizoi manipulimin e zgjedhjeve në 96-ën. Ishte kjo parti. Partia Demokratike erdhi në pushtet në 2005-ën jo me forcat e veta, por me ndihmën e fraksionit LSI-s u krijua dhe në 2009-ën futi pjesë LSI-n. Pra, nuk mund të ecet zvar dhe duke gjetur mekanizmat në çdo proces zgjedhor. Do duhet të krijosh një identitetin tënd, do duhet të krijosh një qasje tënde dhe në funksion të këtij identiteti ti flasë shqiptarëve. Po të vetëm mund të shkohet në zgjedhje zotja Galliu, sepse ju sot keni përfaqësim me bashkëkryetarin edhe në komisionin e reformës zgjedhore, keni katër propozime konkrete. Si mi vetëm. Po me një grup prej 7 apo 8 deputetësh. Si janë 7 as 8, janë më shumë se 10, ti je bindur. E para, e dyta, dhe një të jetë, njeriu kur futet në politik dhe kur ju flet njerëzve ka disa parime. Nuk mund të gënjesh. Gënjen Edi Rama nga mëngjesi dhe në dark. Ka gënjur Sali Berisha nga mëngjesi dhe në dark. Gënjen nga Zbardi nga mëngjesi dhe në dark. Po gënjen me fakte, Ndërko, unë besoj që duke patë një koherencë, atere ti qëndron dhe atere mund të bësh një alternativë. Tani përjashtim bëri vetëm Lulzim Basha në këtë rast. Kush nga gjithë ata që përmendët. Por çfarë bëri përjashtim Lulzim Basha? Po Lulzim Basha bëri një përjashtim që dha dorëheqjen dhe mori përsipër gjithë mëkatet e 8 viteve qeverisje të Partisë Demokratike dhe 9 viteve apo 8 viteve opozit të Partisë Demokratike. Po kash nuk mjafton për të legjitimuar veten sekretar të Partisë Demokratike Zoti Agalliu, kur sheh përballë që ke një shumicë grupi deputetësh që ke shumicën e mbështetjes, e ndoshta protesta e nesërme do ta tregoj qartë. Denisa, është mbështetje për Zotin Berisha, është mbështetje për Zotin Bardhi, për Zotin Noka, për demokratët e për Çardhë dhe Qeuri Bashkuan. Para 90-s, ato fjalë që edhe ju i përmendët pak më parë që para 90-s, njëri tjetrit dhe i tërë. Para 90-s, shumica e shqiptarëve shkuan dhe i qanën Verogjën. Ç'do më thon kjo? Ç'do më thon kjo janë shumicë? Do më thon që 47 deputetë përballë një grupi? Po, përballë disa parimeve. 10 apo 11. Përballë disa parimeve. Ishin disa deputetë që shalin Sali Berishën, Flamur Nokën, këtej, çfarë nuk thoshin për ta, Babi Zenit, Vilan Lalz, Albana Voshi, që është oligarkë farmacisë, etj. Dhe tani shkojnë atje. Ja më thuaj ti mua. Ja më thuaj si gjykon ti, nëse je votuese. A mund të besosh që njeriu që nuk që ndryshon qëndrime të në mënyrë ekstreme, sepse njeriu me kalimin e kohës patjetër që ndryshon qëndrime, po i argumenton dhe qëndrimet duhet të jenë të moralshme. Ja kam thënë kolegëve të mi, le të vi Zoti Bardhi të më thotë, cila ishte arsyeja
kam bërë gabim për këtë arsye, mor kam qenë i keq informuar. Por nuk mund të vetë atje të thotë, shko, unë nuk e njoh Sali Berishën. Pastaj thotë unë e njoh Sali Berishën, pastaj thotë sepse ka kuptuar që ndoshta demokratët duan Sali Berishën, sepse ka kuptuar që Sali Berisha prodhon vota edhe në arrest shtëpie, sepse ka kuptuar që nëse do të vazhdoj karrierën si deputet, duhet të shkoj atje. Dakord? Ky është problemi. Po ju si e keni kuptuar që duke qenë me zotin Basha do të jeni pjesë e listave për 2025-ën? Mua nuk më intereson, jam apo jam listë 2025-ës, dakord? Kjo është e para, sepse jam bashkuar politikës 18 vite mbasi kam qenë në profesionin tim se pedagog në universitet. Dakord? Dhe shkon në politik për të dhënë dhe për të kontribuar. Nuk shkoj në politik për të qëndruar. Dakord? Shumicën, dhe kjo është problemi dhe thelbi problemi të shpikrisht ajo që Sali Berisha dhe Edi Rama dhunuan kushtetutën në 2008-ën duke krijuar të lloj koalicionesh dhe këtë lloj, po themi, mënyrë, këtë kod zgjedhor, duke hequr garën dhe duke i bërë njerëzit të jenë, le të themi, shërbëtor të kryetarit. Kush nuk kundërshton kryetarin, vendoset në listë. Pra, unë nuk jam me këtë. Unë jam të kontribosh në parti, të kontribosh në jetën publike, të kontribosh në shoqëri. Nëse politika, nëse ai parlament do të ketë profesionist, do të ketë njerëz me integritet, do të ketë njerëz që janë sprovuar në jetën e tyre profesionale, u mendoj që do të jetë ndryshe. Nëse do të ketë individ pasaj që nuk din gjë tjetër çfarë të bëjnë, përveç asaj, sepse ashtu janë mësuar, nëse janë individ që duan të kemë se zbën pushtetin, sepse kanë vjedhur dhe pa pushtet, nuk e mëshejnë do të vjedhjen e tyre, pa tjetër që ashtu do të mendojnë. U mendoj që politika bëhet ndershëm. Këtu në Shqipëri është fatkesi kur thua politikan në 99% të njerëzve nëse i pyet për këtë është najdut. Për këtë është najdut. Kush e ka bërë këtë? Arbi Agalliu? S'kam qenë unë. Unë 2 vite e kam. Kush ka qenë? Sali Berisha, Edi Rama, Lulzim Basha, po patjetër më të gjithë. Edhe një pjesë prej 2 dekadash të politikës. Denisa, nuk më intimidon me emrin Lulzim Bashës, sepse nuk jam zënësi Lulzim Bashës. Thjesht edhe unë jam rritur me emrat që ju përmendët. Jam emër me mbiemër Arbi Agalliu që ka vendosur të bashkohen politikës për të kontribuar. Gjithsecili ka përsipër kostot e veta, por unë di të them këtë gjë që Lulzim Basha mori përsipër dhe bëri përsipër atë që s'e ka bërë askush deri më sot. Nxori jashtë politike Sali Berishën me mbështetjen e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, dha dorëheqjen nga kryetari i partisë, u troi që gati 2 vjet, 1 vit e gjysmë, nuk ishte pjesë e asnjë gjë dhe kishte gjithë të drejtën e tij të rikthehej në si alternativë re pas 20 vitesh në politikë. Si alternativë re apo si alternativë që nuk ka në të shkuarën e tij fakte të cilat e implikojnë atë në afera korruptive, është në të drejtën e tij. Nëse Lulzim Bashës një gjë lidhë me afera korruptive, jam unë i pari t'i kërkoj dorëheqjen si që kam kërkuar kur unë mënzirët e 6 marsit. Kështu që në këtë kontekst, njerëzit duhet jenë konsistent në gjërat që bënë, në gjërat që thuan, që thonë, sepse në të kundërt, publiku nuk të ndjek. Dakor, Zotja Galliu, faleminderit shumë për kohën, do të ndjekim edhe në seancën e të njëjtës, do të ketë apo jo interpelant, dhe më pas votimin për amnistin penale. Ishte kënaqësi. Vetëm pas pak në ditar, bizneset dhe institucionet publike nuk po paguajnë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore për punonjësit e tyre. Vetëm gjatë vitit të shkuar, detyrimet e tyre ndaj institutit të sigurimeve shoqërore u zgjeruan me 200 milion lek. Izraeli përcakton muajin e shenjtë të Ramazanit për nisjen e ofensivës tokësore në jugun e Gazës. Kryeministri Netanyahu refuzoi sërish propozimin amerikan për krimin e një shteti palestinez, ndërsa në sulmet e fundit u vran 18 persona shëban bllokën paqe në OKB. Mbrëmë, mirë se vini në debatin e A2CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri shkelin e tërës me kërkesat për komisionet i morë? Asë një interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit ma të qërë bëbën drejtësia me politikën sot?
fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë flisni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga e hëna në Tente, në orën 20:30. Tani mëgjesë dhe njëzim bashkë. Dita jonë do jetë më i gjatë. Në kozgjatje dhe në përmbajtje. Rikthehemi në ditare për hir të zhvillimeve politike, java një zvrullshëm edhe me këto zhvillime, me producentin e politikës në A2 CNN, Indrit Maraku, ndajmë një bisedë në ditare si për t'i paraprirë një jave, jo pak të rëndësishme dhe me zhvillime. Indrit, protesta, 20 shkurt, thirrja vazhdon për të mbledhur në Tiranë, por çfarë ndodh më 21 shkurt, pra pas protestës, dakord, pati masivitet nesër, në protestu përcollën mesazhe edhe nga Zoti Berisha, përmes një video mesazhi që do të shfaqet në ekranin gjigant që do të vendoset në bulevard, edhe pse detaje ende nuk dim. Dhe çfarë fiton kjo pjesë e opozitës me këtë protestë? Përshëndetje Denisa, në rast të parë, çfarë ndodh me 21, kam përshtypjen që asgjë arsyeshme jeta vijon në një soi si me datën 19. Protesta e opozitës në këtë sens nuk parashikohet që të ketë ndonjë çuditje arsyeshme, këto skenarët që flitej një herë një kohë për ngujim, për qëndrim, për rrethim kryeministrie, kanë treguar që janë mjaft të vështirë të realizohen. Shiko eksperimentin e Luzimbashës me çadrën e vet, dhe vjen të jetë një leksion i freskët të memorien e politikës që është shumë e thjeshtë ta nisësh, por që të qëndroj letimi në form dinjitoze, në form proteste, mbetet mjaft e vështirë. Kështu që në këtë sens nuk mendoj se synimet e organizatorëve është që të jenë përtej formatit klasik të protestës, e vetëm një pikë pyetje, nisur dhe nga argumentimi i tyre, është pikërisht pjesëmarrja. Ata kanë thënë se synimi i tyre është të tregojnë forcën përmes pjesëmarrjes, kanë deklaruar që nuk pritet të jetë një protest e fort në sensin e dhunës, pra jo e ashpër, por synimi është tek numra, të tregojnë forcën përmes numrave dhe këtu janë pikërisht mesazhet e zotit Noga dhe zotit Bardhi që kanë bërë dhe këtë xhiro në qytetet e ndryshme të Shqipërisë, ku ftojnë qytetarët që të vinë në protestë bashkë me familjen dhe bashkë me fëmijët. Por kur flasim për show force ndaj Ramës apo show force ndaj Bashës, pra si për t'i treguar që tani shumicën e kemi ne. Sa e pyeta dhe zoti Nagalliu për protestën e ditës së nesërme dhe ishte shumica për ball moralit. Unë kam përshime që zotit Basha nuk kanë qëfar i tërgojnë më forë, se zotit Basha ka pranuar që nuk është shumic në momentin kur deklaroj se i kanë vdekur 6.000 antarë, është për qeshur, por në këtë sens unë kam përshime që është më tepër një qëndrim ndaj zotit Rama, ata kanë e gjithë arsyeja pse po thirret kjo protestë është pikërisht me çfarë ka ndodhur kohët e fundit, çfarë ka ndodhur me qeverinë, është një vijim i aksionit të parlamentarë të nisur në sallën plenare të kuvendit dhe që duket sikur me datë 20 do të përcillet në sheshet kryesore. Ka pasur prej muajsh kërkesa të ndryshme dhe nga gazetarët drejtuar zot Berisha kur ende bisedonte direkt me gazetarët, më pas edhe ndaj eksponentëve të tjerë të PD-s, pikërisht kur do të jenë protestat, kur do të jenë protestat. U bë gjatë që nuk bëjnë një protestë demokratët dhe një nga arsyet
që nuk thuaj zyrtarisht, por një nga arsyet pse nuk bëhej, nuk thirrej një protestë e madhe, ishte pikërisht sepse mund të kthehet nga një anë në bumerang. Nëse numrat nuk do të jenë në lartësinë e kauzës dhe në lartësinë e gjithë denoncimeve të fundit të javës dhe muajit të fundit të demokratëve, rrezikon të kthehet në një bumerang. Mbajnë në konsiderat dhe faktin që çfarë ka ndodhur me Sali Berishën, pjesëmarrja do pritet të jetë një tregues se sa sensibël është elektorati i djathtë, elektorati opozitar me atë çfarë ndodhi Berishës, një organizim jo i mirë, jo në nivelin e duhur, pra që nuk do të sillte mjaftueshëm njerëz në kryeqytet në protest, rrezikon të përcjellë mesazhin indirekt sikur dhe vetë opozitarët nuk janë shumë të lidhur me fatin direkt të Sali Berishës. Kështu që prandaj thash, është më tepër pjesëmarrja synimi dhe lidhet më tepër me veprimet e qeverisë dhe me kauza denoncimet e demokratëve, se sa me pjesën e Luzin Bashës. Luzin Basha ka përshtypjen që ka hequr dorë nga të qenurit mashtruanca ka pranuar dhe vetë. Dakord, ndërkohë Rama as nesër nuk do të jetë. Fiorella Beleshi na foli pak më parë edhe për agjendën e Rama si gjithmonë kur ka protesta poshtë zyrës së tij, zgjedh të mos jetë në Tiranë, por agjenda dhe takimet e zhvendosin në Turqi. Është pak çudi. Jo, ka ndodhur dhe shpesh herë në fakt në të kaluarën kur ka pasur protestat të opozitës, është një mënyrë për të treguar indiferencë në formë indirekte ndaj zhvillimeve të brendshme, por është edhe një mënyrë që teknikisht ja lehtëson institucionet të sigurisë, le të themi, ja lehtëson punën, sepse me kryeministrin në zyrë, një protest para zyrës së kryeministrit që teorikisht mundej të kthehej në protest e dhunshme, do të vinte më tepër në presion njerëzit që janë të ngarkuar me ligj që të mbrojnë godinën institucionit dhe kryeministrin teksa është brenda institucionit. Në këtë sens është një lehtësim, le të themi, i punës, dhe thjesht por kaq. Nuk shikoj asgjë të jashtëzakonshme në këtë sens. Vetëm mungesës fizike të zotit Berisha, një tjetër mungesë pritet të jetë ajo në protest nesër, të paktën sipas agjendës dhe asaj që kemi mësuar deri më tani, edhe e zotit Meta, pra Ilir Meta do të mungoj fizikisht në protest, çfarë mesazhi përcjell, sikurse mungoi edhe të premte në tryezën që partitë e vogla organizuan me pjesëmarrjen e të gjitha partive aleate. A do të ishte zoti Meta edhe në mungesë të zotit Berisha drejtues, pra mund ta shihnim si një lloj edhe drejtuesi në mungesë të tij të opozitës së bashkuar. Do të ishte një mënyrë që le të themi do të ishte një shans më tepër që zoti Meta ta merrte këtë rol që për hir të së vërtetës nuk është se nuk e ka dashur, nuk është se nuk e ka kërkuar. Në marrëdhënie me bashkëpunimin me Berishën ka pasur gjithmonë një kështu le të themi një duopol mes të dyve sa i përket leadershipit të opozitës, po të shikosh nga atëherë LSI-a dhe më pas Partia e Lirisë është folur më tepër për leadership të opozitës sesa lider të opozitës. Pra një emërtesë që shkon të përtej një individi, sepse është tentuar gjithmonë që të ruhet një rol domethënës prej uthejsi për zotin Meta. Me qëndrimin e Sali Berishës në arrest shtëpie, sigurisht zoti Meta e kishte mundësinë të merrte më shumë hapësirë në të drejtim dhe është kurioze pse nuk po e bën një gjë të tillë, pse nuk po përfiton nga diçka e tillë. Në një protest siç do të ishte ajo 20 shkurtit, gjithmonë lideri i opozitës në këtë rast mbyll protestën, mban fjalimin më të rëndësishëm. Dhe këtu pikpyetja do të ishte kush do ta mbante për shembull në këtë rast fjalimin më të rëndësishëm? Do të ishte Ilir Meta apo do të ishte dikush nga Partia Demokratike? Dhe mund të jetë kjo shmangë e zotit Meta përmes një agjente ndërkombëtare që e çon në Egjipt, ndoshta mund të jetë edhe një lloj lëvizje taktike për të evituar le të themi një moment të pakëndshëm, një moment që mund të krijonte edhe interpretime të ndryshme dhe mund të sillte edhe përshtjellime brenda për brenda opozitës. Kjo mbetet për të parë. Ai në qendrimet e veta e ka thënë që e mbështet le të themi protestën dhe nga sa dim dhe vetë zyrtarë të tjerë të Partisë të Lirisë kanë deklaruar se kanë punuar për të tërhequr elektoratin e tyre për ta thirrur në këtë protestë. Sa kjo do të jetë e vërtetë do ta shikojmë ditën e nesërme që është protesta, por të paktën për momentin ne qëndrojmë qëndrimeve publike, deklaratave publike dhe mund të ketë le të themi për mungesën e zotit Meta shumë arsye, mund të jetë më tepër ndoshta një le të themi një sjellje luajale ndaj atij aleatit
prej shumë kohësh, tashmë të përhershëm, ndoshta jo, por prej shumë kohësh, zotit Berisha, për të mos përfituar nga mungesa e tij në një moment të vështirë. Ndërkohë, një ftesë, siç zoti Mediu e bëri të ditur edhe në Ditar të Premte, nga patur drejt për zotin Basha, për që pjesa e saj tryeze kupale diskutuan së pari për reformën zgjedhore, për kodin e ri elektoral, ndryshimet, propozimet që ata kishin, edhe pse thua se një më parë, zoti Basha foli për një loj armpushimi, apo mos sulmimi mes njëri tjetrit, për sëri duket një loj vet izolimi. Pra, zoti Mediu tha se nga zoti Basha nuk ishte marrë asnjë përgjigje, nëse do të ishte i pranishëm në këtë tryezë apo jo. Dhe kur të gjithë bëhen bashkë, dhe vetëm zoti Basha është më vete, ndonë se i pranishëm në komisione posaçëm për reformën zgjedhore, duket një loj vet izolimi. Sepse, të jemi sinqert, numrat në komision nuk i ka, sa do propozime të bëj, nëse nuk ka numra dhe dakordsinë edhe të majorancës? Atëherë, me qënë se forëm për mbledhjen e opozitës në organizimin e federatës, si o dhe ustiklua dhe uzdyrtarizua. Qëndrojmë një moment e Meta, para se të kalojmë tek Basha, sepse më kujtove një detaj interesant. Veti Ilir Meta, për shembull, është njeriu që ka firmosur mes 11 firmave, mungon të ajo e Bashës, por ishte firma Ilir Meta si kryetari partisë së Lirisë. Mm-hmm. Por në mbledhje, në takim në tryezë, nuk ishte vet Ilir Meta, ishte Petrit Vasili. Dhe në këtë rast, imagjinojmë nëse në të tryezë për shumë do të ishte Ilir Meta. Kush është njeriu që ka, le themi, staturën më të madhe politike? Dashe pa dashe, për vetë funksionet që ka pasur, për vetë rolin si kingmaker në politikën shqiptare, ish kryeminist, ish kryetar parlamenti, ish president i Republikës, do të ishte njeriu që do të ngjallte, le themi, interesin më të madh dhe do apo nuk do, do të ishte si figura qendrore e tryezës. Zgjodhit mos jetë. Kështu që në këtë sens kam përshtypjen që pikërisht për të çmangur atë momentin e sikletshëm, që mund sillte një përsjellim brenda opozitës, mund të jetë edhe një zgjedhje taktike zotit Meta që ka firmosur, ka dhënë firmën e tij si kryetar, por nuk është paraqitur vetë personalisht. Për të kaluar taktike edhe nga zoti Basha për të mos qenë i pranishëm ose për të mos patur një përgjigje? Jo, absolutisht. Zoti Basha atëherë, zoti Basha vetë nuk ka dhënë një përgjigje, por një përgjigje ka ardhur nga njerëzit e tij. Një nga sekretarët e Partisë Demokratike zyrtare ka qenë në fundjavë në këtë zoti studio Sefa i ftuar dhe ishte mjaft interesant shpjegimi i tij pse PD zyrtare e Bashës nuk është bërë pjesë e kësaj tryeze, duke cilësuar si një grupim anti-SPAK, për vetë faktin që sipas tij brenda është Sali Berisha dhe përfaqësuesit e tij Ilir Meta dhe zoti Mediu që gjithashtu është në proces e përmendi edhe zoti Agalliu pak më parë. Pikërisht, kjo duket mbarojnë problemet dhe çështjet që kanë në SPAK, na tregojnë që por etiketimi si një këtej quhet Konfederatë e Opozitës dhe këtej nga Basha dhe njerëzit e tij si sot një grupim anti-SPAK, duket se ku do të shkojë dhe i gjithë diskursi politik. Këtej mund të flasim për një bashkim të opozitës, këtej pala tjetër justifikohet thotë është një bashkim kundër SPAK-ut, jo një bashkim për interesa politike për të përballur me majorancën. Jemi në kuadër të fjalëve, jemi në kuadër të qëndrimeve politike, por unë mendoj që qëndron ajo që the ti që zoti Basha rrezikon në izolimin. Sidomos jo më tepër për komisionet, sesa për atë që pritet të ndodhë në zgjedhje. Nëse do të vijojë njëti qendrim, nëse do të vijojë i njëti formacion ku një pjesa më e madhe opozitës është e bashkuar, ndërsa zoti Basha mbetet më vete. Pse? E tham që PD zyrtare nuk ka më numrat që kishte dikur, është një formacion më i vogël dhe kodi aktual, sidomos nuk i favorizon partit e vokla. Mm-hmm. Favorizon grupimet e tyre në një koalicion dhe në këtë sens bën ka kuptim pse partitë e vogla po mblidhen bashkë dhe po bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Zoti Basha mund të jetë okay nëse nuk ndryshon komisionin për reformën zgjedhore, për shembull, ka njerëzit e tij, ka numrat, brenda ka bashkëkryetarin, deri diku mund të jetë pal ndikuese. Por në zgjedhje do ta ketë të vështirë nëse gjërat nuk ndryshojnë sa i përket rregullave të lojës dhe për shembull kodit zgjedhor. Basha kërkon kalimin nga proporcional rajonal që jemi aktualisht në proporcional kombëtar. Nëse kjo nuk i plotësohet, do mbetemi në kushtet aktuale që zotin Basha si lojtar i vetëm dhe më i zvogëluar në numra nuk e favorizojnë dhe bumerangu mund të jetë më i vonuar, por rreziku mbetet aty. Dakord. Komisioni për reformën zgjedhore pritet të mblidhet përsëri nesër apo jo? Përsëri online, ndërkohë kemi përpara
protestën e ditës së nesërme, sikurse dhe seancën e sentës në parlament, e cila pritet të jetë jo pak e rëndësishme. Kaloi shumë shpejt projekt ligji për lirat e fatit fundjavën e shkuar, megjithatë këtë javë janë dy marrëveshje të rëndësishme, ajo me Italinë për çështjen e migrantëve, për cilën majoranca i ka vota dhe nuk ka nevojë për ndihmën askujt, por ka nevojë për ndihmë kur flasim për amnisti penale. Dhe zotja Galliu pak më parë teksa tha që është qëndrimi im dhe jo i grupit sepse do duhet ende të mblidhet. Jam nëse amendamenti i Zoj Basha përfshihet, do të votohet. Nëse jo, dhe këtu i referohemi të arrestuarve gjatë protestave të opozitës. Qëndrimin majoranca ka bërë të qartë që do t'i pranoj amendamentet, më tepër është çështja cilin amendament, sepse nga opozita kemi disa amendamente, për shembull kemi një amendament të zotit Xhaferi nga kontaktet që kanë pasur gazetarët tan sot me të, ai ka thënë se mendon që nuk i kanë dhënë një përgjigje nga majoranca, pra i mendon që amendamenti i tij do përfshihet, do përthithet në amendamentin e zotit Alibeaj. Dhe sa i përket atij vet, për shembull, zoti Xhaferi ka thënë që do jetë në seancë, por sa i përket votimit, do të ndjeki vendimin politik të grupit parlamentar referuar Bardhici kryetar. Pjesa tjetër mbetet amendamenti i zotit Alibej që ka më shumë gjasë nga të gjithë që të pranohet nga majoranca, edhe për faktin teknik se është më i përgjithshëm në vetë dhe përfshin dhe atët e zotit Xhaferi, dhe kështu majoranca mund vionte këtë lojën që ne nuk marim parasysh qëfar nuk vjen nga PD-ja zyrtare, po vjojmë bashkëpunimin vetëm me PD-n zyrtare. Votat e Bashës në fakt i duan, sepse pjesa e opozitës, edhe nëse i pranohet amendamenti Denisa, ka pak gjasa, do të ishte gati një nonsens që me datë 20 ti të bësh një protest kundër majorancës dhe kryeministit Rama dhe pastaj vetëm 2 ditë më pas të shkosh në seancë plenare dhe të bashkosh votat me të. Kështu që nga kjo pikpamje dhe majorancës i interesojnë më tepër të fokusohet te votat e Lulzim Bashës, që nëse nuk mungojnë janë të mjaftueshme për të kaluar amnistin. Interpelancë me Ramën, interpelanca urgjente për akuzat e zotit Ahmetaj, kërkuar nga zotja Galliu dhe PD-ja Lulzim Bashës, ka gjasa të ndonjë? Ka përshtypjen që mund të konsiderohet, do të shikojmë në seancë, por mund të konsiderohet si e djegur, referuar precedentëve që vetë kryetaria Nikola lajmëroi në seancën e kaluar që zoti Rama në mungesë të tij për shkak të agjendës së vetë ndërkombëtare ja kishte deleguar këtë interpelancë ministres Spiro Palli. Kjo ka ndodhur dhe herë të tjera dhe delegimi pra një interpelancë dhe demokratët e kanë pranuar më herët, kanë krijuar në një farë mënyre precedentin dhe tashmë ndodhen në kushte që Rama ka kthyer në praktik. Shpeshherë injoron duke i qëndruar thjesht korrekt principit pra pranimit të detyrimit për interpelancë, por duke ja deleguar atë zonjës Spiro Palli. Ka qenë si një përjashtim kur është pranuar nga demokratët, por ky është rritmon rreziku sepse atëherë u krijua precedenti dhe tashmë zoti Rama ka përfituar dhe ka kthyer këtë në praktik, në rregull, pikërisht për të shmangur një përballje me opozitën dhe kam përshtypjen që mund të konsiderohet nga drejtuesia e kuvendit si një mundësi e djegur, pra në sensin ishte në agjendë kërkesa javën e kaluar, e refuzuat mundësinë dhe ndoshta mund të kërkohet një kërkesë e dytë nëse do të vijohet në këtë sens. E qartë. Edhe e fundit jo më pak e rëndësishme, 4 ditë pas vizitës së zotit Blinken. Mesazhet janë lexuar me kë u takua, me kë nuk u takua, megjithatë ndalen pak tek tokfjalshi kryeministri Rama, kryeminist shumë i mirë, partner i jashtëzakonshëm kujtë fjalët e sekretarit amerikan të shtetit Blinken atë ditë në Tiranë. Por ndërkohë një ditë më vonë jepet vendimi për zyrtarin e lartë të FBI-s, Charles McGonigal, 28 muaj burg kërkohet për të. Dënohet se ka marrë para dhe nuk i ka deklaruar dhe i ka marrë nga njëri lidhur me qeverinë shqiptare. Atëherë, pra, me këtë kryeministrin shumë të mirë dhe partner të jashtëzakonshëm të Shteteve të Bashkuara. Brenda 2 ditësh patëm dy qëndrime shumë të kundërta që vinin pikërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Don si njëri ishte individual në emër të sekretarit të shtetit, që sigurisht nuk përfaqëson vetë personalisht Anthony Blinken, ai flet në emër të pozicionit mjaft të rëndësishëm që ka. Por gjithsesi drejtësia amerikane është drejtësia amerikane dhe në këtë sens një ditë pas fjalëve të zotit Blinken ne erdhi një qendrim komplet tjetër. Zoti Blinken kur ishte në Tiranë e konsideroi kryeministin përveç një partner të jashtëzakonshëm, e quajti një udhëheqës i shquar dhe kryeminist shumë i mirë. Të nesërmen merret vendimi për zotin McGonigal, referuar pikërisht dosjes me Shqipërinë sepse ishin dy çështje të ndryshme, dhe un kam zgjedhur të citoj një pjesë në nisjet e një njoftimi zyrtar jo nga mediat amerikane, kanë shkruar prestigjioze me famë ndërkombëtare Washington Post, por un nuk po citoj atë,
po citoj njoftimin e publikuar në justice.gov, është faqe zyrtare e drejtësisë amerikane, njoftimi datës 16 shkurt. Thot, Charles McGonigal, 55 vjeç, një ish agent i posaçëm i Birosë Federale të Hetimit, në drejtim të zyrës së fushës së New Yorkut, u dënua sot me 28 muaj burg për marrjen e padeklaruar të 225.000 dollarëve cash. Pse u deklarua? Ndalojmë një moment. Pse u deklarua? Për marrjen e padeklaruar të 225.000 dollarëve cash. Vjon njoftimi. Nga kush i ka marrë këto? Nga një individ me lidhje me qeverinë shqiptare, ndërsa McGonigal mbikëqyrte hetimet e kundër zbulimit. Janë 3-4 rreshtat e para të njoftimit që për mua janë thelbësore. Personi që i ka dorëzuar parat mund ta përkufizonin si të donin, me emër të përveçëm, me funksionet që ka pasur, ande këtej. Zgjedhin ta përkufizonin si një individ me lidhje me qeverinë shqiptare. Dhe kur të jep dhe një kontekst kohor, kur i ka marrë McGonigal këto para? Teksta mbikëqyrte hetimet e kundër zbulimit dhe i referohet pikërisht hetimeve që ai vetë kishte kërkuar që të nisnin ndaj Nik Muzin, lobuesit e Partisë Demokratike. Kam përshtypjen që një qëndrim i tillë bie totalisht në kontrast me atë qëndrimin e zotit Blinken. Vetëm sepse në këtë rast nuk kemi emër Edi Rama. Këtu nuk ka një emër të përveçëm, por kur thua një individ në lidhje me qeverinë shqiptare, sidomos për ne që jetojmë në Shqipëri, e dim mjaft mirë se kush është qeveria shqiptare. Kemi thënë prej vitesh që edhe Edi Rama është kryeministër, është ministër, është zëvendësministër, është drejtori drejtorie, pra është vullneti i tij që zbatohet në çdo nivel të qeverisjes. Më duket jo rastësi që njoftimi zyrtar në faqen justice.gov i datës 16 shkurt mban pikërisht një përkufizim të tillë. U dënua me 28 muaj burg për marrjen e padeklaruar të 225.000 dollarëve nga një individ me lidhje me qeverinë shqiptare. Drejtësia është një gjë dhe politika është një gjë. Ne patëm dëgjuam fjalët që vinin nga njerëz e politikës, siç është sekretari i shtetit, mjaft i respektueshëm në funksionin e tij tepër të rëndësishëm, dhe dëgjuam se çfarë thot drejtësia amerikane. Sepse këtu pastaj na lidhet edhe pyetja. Drejtësia amerikane bëri të vetën, a ky përkufizim që unë të lexova, a ngret detyrime për drejtësinë shqiptare? Për ta vijuar? A duhet bëj drejtësia shqiptare një hap për ta vijuar nënkënvështrimin e interesave tona, sepse çështja në SBA është hetuar dhe gjykuar, referuar pjesës e interesave të tyre. Ata kanë gjykuar zyrtarin e tyre. Pa. Ne, a kemi ndonjë zyrtar tonin për të hetuar dhe për gjykuar në lidhje me këtë çështje? Këtë mund ta kërkojmë ne, këtë mund ta kërkoj politika, opozita, për shkakun në këtë rast ta patur reagime për dënimin e zotit McGonigal? Basha, Berisha, Meta? Ka patur një... Basha është veti përfshirë në këtë çështje dhe është interesant vetë qëndrimi i zotit Basha. Zoti Basha ka deklaruar në fundjavë, ai e bën lidhjen direkte, po ai e ka thënë këtë dhe më herët, thot personi dënuar McGonigal mori para nga Edi Rama për të thisur hetime dhe akuzat monstruoze ndaj kryetarit të Partisë Demokratike dhe shtron pyetjen. Tani çfarë bëhet me korruptuesin? Pra sipas Bashës, amerikanët dënuan personin që u korruptua. Indirekt, pyetja e zotit Basha mendojnë qëndron. Kush e korruptoi këtë person? Ai takon drejtësisë shqiptare ti japi përgjigje kësaj pyetje. Basha shkon dhe më tej dhe ka njoftuar që do të ketë dhe një padi ditën e sotme, sepse sipas Bashës janë të njëjtët njerëz që lidhen me aferën Rama McGonigal, që lidhen dhe me aferën e inceneratorëve, dhe ka njoftuar zoti Basha që në këtë sens do të bëjë një padi tjetër në SPAK, do të shikojmë brendin e padis se si lidhen këto dy çështje, këto dy afera në gjykimin e kryedemokratit. Çfarë mbetet për t'u theksuar në se përket vetë zotit Basha, është se vetë zotit Basha ka disa pikë pyetje që gjithashtu kur thuhet, kur ne i dham të drejtë praktikisht në pyetjen çfarë duhet bëj drejtësia me korruptuesin teorikisht, por gjithashtu zoti Basha ka disa pikë pyetje të cilave nuk u ka dhënë përgjigje sa i përket vetë çështjes së lobimit dhe lobuesit Nik Muzin. Ai thotë që çështja atje është mbyllur dhe kjo është e vërtet teknikisht, por çfarë nuk ka marrë ende një përgjigje, ndoshta këtu do të ishte burimi për shembull i këtyre parave, nuk ka marrë ende një përgjigje zyrtare. Zoti Basha ka deklaruar ka dhënë qëndrime kontradiktore mes
sa herë ka folur për këtë çështje dhe dëshmia Nik Muzin u kërkua një herë nga autoritetet shqiptare, autoritetet amerikane na kthyen përgjigje saktësoni nëse doni ta merrni këtë dëshmi si të pandehur apo si thjesht person në dieni të fakteve dhe autoritetet shqiptare nuk kthyen asnjëherë përgjigje. Kryen në këtë mes zoti Basha është edhe vetë me pikpyetjet e veta. Dakord, Indrit Maraku, faleminderit. Tenesi. Mëtej në ditar, pas një blokade disa mujore në kuvendin e Shqipëris, opozita zbret për ertë parë në shesh në një protest madhe kundër qeverisë Rama. A përdoret simbolika 20 shkurtit që përkon me ditën e rëzimit të shtatorit së diktatorit Enver Hoxha 33 vite më parë. Aresti shtëpiak pengon pranim fizike të lideri demokrat, por jo mesajën e ti virtual. Gazmen Bardhi e Flamur Noka kanë bërthirje në qytetet e vëndit për pjesë marje në rrethe, vazhdon takimet edhe Lulzim Basha, por i fokusuar në organizimin e strukturës e PD-s. Lektorët e Jugut janë ngritur sërish në protesta, ata shprehen se kërkesat e tyre kanë rënë vesh të shurdhër, ndërsa kanë hartuar një peticion ku kanë parashtruar të gjitha kërkesat e tyre për rregullimin e tregut dhe çmimin e qumshtit dhe mishit të gjedhve. Asani now. Asani will let fly. What a goal! What a goal for Albania! Shalia Ricken. Wow. That might turn into a big deal. Çdo ditë, nga e hëna në të premte, në orën 16:30, A2 Sport, një program nga Dea Kozma. Rikthehemi live, zhvendosemi me zëvendës kryeministren Belinda Balluku, inspekton punimet në aksin Elbasan-Qafthan, ku në lotin një ka nisur asfaltimi. Aty ku e nisëm inspektimin, diferenca ishte goxha e madhe, ishte gati një gjysmë metri i cili duhet të plotësohet. Ndërkohë që këtu pothuajse vim në të njëjtin nivel. Ose madje rruga e vjetër është pak më lart. Pra, nuk kemi për vetëm dublimin, po kemi bërë dhe rregullimin e niveletës, pasi duhet gjëse të jetë një rrugë një shpejtësie 90 km në orë dhe 110 km në orë, në bazë të projektimit, automatikisht duhet sillej edhe niveleta në mënyrë të tillë që përballonte këtë shpejtësi dhe mos kishte problematika gjatë ngasjes së makinës. Çfarë ndodh me kondërtesat? Kondërtesat janë të abandonuara. Okej. Nuk i preko projekti dhe i kemi lënë në gjendjen siç janë. Në momentin e caktuar
Duhet bashkia Elbasanit marrë masa, pasi që nga ne edhe në shumë afërsitë rrugës duhet të vendosim problematika. Në këtë dhe në godinën tjetër të vendosim zhurmë bytëset, pra barierat anti-zhurmë, në tjetër që asë mos krijojë problematika në pjesën vizuale, po mos krijojë edhe problematika rrezikshmërisë pasi dikush mund të kalojë. Pra, që të vendosim pengesa barierat anti-zhurmë, në tjetër që dhe pasaj trajtohen nga bashkia Elbasan për pjesën e vetur. Tu si që shikoni, fillim dhe dalim, pra, përpia që fillim dhe i largohemi trupit të rrugës ekzistuese për të reguluar rezën dhe për të reguluar këtë rezën për shkak shpejtësisë që kemi të lartë. Me ritme të mira po ecet dhe në tre segmente të tjera, gjithashtu po kemi bërë gati dhe shumë shpejt miratojmë projektin e bypassit të Elbasanit, pasi me vërtet po bëjmë një korridor të tetë që ndonë të shojë deri në kufi me Republikën e Maqedonisë së Veriut, nga krahu tjetër kemi një problematikë madhe në zonën e Elbasanit dhe kjo do të japë zgjidhje bypassit të Elbasanit. Jemi në pritje të përfundimit të detajimit të projektit dhe presim financimet pastaj për ta çuar përpara si projekt. Sigurisht duhet thënë që praktikisht ky lot do të lidhet edhe me 1 kilometër, i cili fillon nga përfundimi i këtij loti deri në fshatin Labinot Fush apo jo, që është pjesë e lotit të tretë së bashku me urën që kemi vizituar para pak kohësh. Megjithatë, ka një afat kur duhet dorëzuar kjo pjesa që e lidh me Labinot Fushën? Pjesa që lidh me Labinot. Dhe pastaj nga Labinot Fusha ne futemi me projektin e bypassit apo jo. Ky ka një afat, pasi ka afat në 16 mujor që është e kontratës. Tjetër, por duke parë se është një zonë e cila po na favorizon tani lumi shkumbin, pasi nuk ka prurje të mëdha, jemi përqendruar me ritme që ta bëjmë gati shumë herë më shpejt dhe pastaj të fokusohemi tek ura, meqense është një pjesë më vete. Kështu që duam që minimalisht para qershorit atë ta kemi përfunduar edhe atë, edhe atë kilometër që na lidh me Labinot Fusha. Në mënyrë të tillë që gjithë aksi që del nga Labinot Fusha deri tek kthesat e para që dalin në Xibrak, tjetë i përfunduar, pra gati 6 km dhe para tjenë përfunduar, në mënyrë tjilë që t'i japim në përdorim trafiku të gjithë drejtuese të mirë që duhet të shkojnë në drejtim të lindjes, ose anë atësiel pas nga lindja në drejtim të perëndimit, në mënyrë të këti koridori, pa haruar që i kemi lënë rrugën ekzistuese përdoruesve të gjithë zonave të banuara, që janë këtu me dalje të dedikuara dhe me rrotullime çdo segment në pikat ku ka pasur hyrje, dalje. Pra nuk kemi trajtuar vetëm korridorin, por edhe rrugët dytësore. Pra që ta themi këtë dhe ta dim banorët e zonës, sepse patjetër të gjithë gëzojnë për rrugë të reja, por nga ana tjetër sigurisht zonat në të cilat kanë paskaluar rrugët kombëtare të vjetra kanë pasur akses të plot. Dhe sot kur përballen me autostrada, të cilat për arsye sigurie pasi kategoria nuk ka të bëjë vetëm me pjesën infrastrukturore. Pra kategoria e një autostrade definohet edhe nga kushtet e saj të sigurisë, jo vetëm nga gjerësia e rrugës apo nga mënyra se si ndërtohet. Kështu që ky është një problem që padyshim të gjithë banorët e zonave përreth rrugëve kombëtare kanë, që pyesin se çfarë do të ndodhi me kalimet e tyre. Ne kemi marrë masat që gjatë aksit pra Elbasan, Qaftan, ose korridorit të tetë, të gjitha zonat e banuara të kenë akseset e duhura, megjithatë duhet kuptuar. Kjo është diçka që duhet ta themi, pasi kemi polemika që vazhdojnë siç e kemi pasur në bypass në Fierit, apo siç e kemi sot dhe në Thuman Kashar, që duhet kuptuar që autostradat e shpejtësisë nuk të japin mundësinë e akseseve ku të dëshirosh, por duhet të respektosh rregullat, të shkosh të afrohesh ku janë zonat të cilat kanë akses në trupin e autostradës së re apo rreth rrotullimit siç the ti më parë. Në ndërkohë si po ecet me lotet e tjera? Lotet e tjera kemi lotin e dytë i cili ka filluar punimet më shpejt se 3-shit e 4-ra, pasi loti 3 dhe loti 4 në shkuan në fund të vitit të kaluar. Dhe tek loti 2 ne jemi duke ecur mirë, pasi kemi arritur gati mbi 30% të volumit të punimeve, edhe pse për një kohë 6 mujore. Dhe kryesisht jemi fokusuar te gërmimi, pasi ndryshe nga ky segment. Tu duket më mirë mbrojtja lumore apo jo? Kjo është mbrojtja lumore. E trajtuar dhe është nga kjo pikë e deri për gati 2 km është i gjithë lumi shkumbin i trajtuar me mbrojtje lumore dhe zgjidhje përfundimtare e çdo problematike që mund krijonte, pasi ne edhe me lartësinë e rrugës jemi ngritur në nivel të tillë që prurin 100 vjeçare që ka pasur lumi shkumbin janë nën trupin e rrugës. Pra që rruga në çdo rast nuk afektohet, le të themi, edhe kur ka fryrje për shkak të shirave të shumë sezonal. Në pikën më të lartë tani 11 metra nga shtrati. 11 metra mbi shtratin, pra mbi nivelin. Nivelin e ujit ekzistues sot. 11 metra mbi nivelin. Ndërkohë që pavarësisht gjithçkaje, pavarësisht se është ruajtur pra kjo lartësi, nga ana tjetër kemi një mbrojtje lumore
të bërë në mënyrën më të mirë sipas studimit që ka qenë pjesë e studimit për ndërtimin e korridorit. Sepse është shumë herë e atakuar që thuhet rrugët, nuk është vetëm rruga, pasi me vërtet ndërtojmë rrugën, por akrau tjetër një pjesë e madhe investimit i shkon mbrojtjes lumore, që i shërben aksit rrugor për ta mbrojtur nesër, por nuk llogaritet asnjëherë në kilometrat që ndërtohet një rrugë. Ndryshe në segmentin e dytë ne kemi tipologji ndryshe, pasi shmangemi trupit ekzistues në krahun e kundër, pa fillojmë në gërmim në shkëmb. Nëse në lotin e parë ne kishim lumin shkumbin që na favorizonte dhe ishim jashtë trupit të rrugës pa problematika, nga krahu tjetër kemi dalë në shkëmb dhe në gërmim, për t'i dhënë atë rrezë që duhet shpejtësisë së lëvizjes për këtë llogari. Ne kalojmë në krahun e majtë siç jemi tani, ndërkohë që këtu kemi punuar në krahun e djathtë. E gjithë rruga, përveç sigurisë rrugore që ofron të gjithçka tjetër, për shkak të rrezës që ne kemi hapur, është një rrugë panoramike tashmë. Është një rrugë totalisht me një rrezë tjetër, nëse imagjinoni se si automjetet që duken kalojnë në këtë rrezë të mbyllur, ndërkohë që do jetë komplet një pamje tjetër e cila e bën rrugën edhe të sigurt, padyshim, por edhe panoramike, siç është rasti tani në këtë moment që duket komplet lumi shkumbim përpara nesh. Komplet lumi shkumbim në gjithë mbrojtja lumore e cila është në pamje në plan. Dhe përveç kësaj, mbrojtja lumore është larguar nga trupi i rrugës me minimalisht në zonën më të gjerë në 13 metra, që të kemi nëse barierë sigurie dhe nëse ndodh një herë ajo e papritura e 500 viteve që mund të kapërcej lumi mbi barierat, ne kemi mundësi dhe përveç kësaj po i trajtojmë dhe skarpatat të gjitha me gjelbrim. Pasi të gjithë skarpatat janë mbjella me barë dhe në zonat midis dy mbrojtjeve do të fillojmë të mbjellim lisa dhe akacie për shkak se duke qenë pranë lumit janë pemë të që kanë nevojë për ujë dhe rezistojnë në prezencë lartë të ujit. Tani duhet të themi që kur të vi sezoni veror, kjo pjesë e vështirë e kalimit pra këtu në zonën e Labinot Fush do të jetë komplet e zgjidhur dhe ne do të jemi të gatshëm për të vazhduar me gjithë segmentet e tjera, siç ti premtove, një pjesë e segmentit tretë që është lidhja që bëhet nga segmenti i parë deri në Labinot Fush do jetë përfunduar për sezon, le të themi, dhe nga ana tjetër vazhdojmë me segmentet e tjera. Çfarë parashikohet me segmentet e tjera? Me segmentet e tjera ne parashikojmë që brenda periudhës pranverës të hapim garën për katër segmentet e mbetura, të cilat na bëjnë bypassin librazhit komplet dhe përfundojmë deri në Bushtrisë. Për t'u afruar, po Bushtrisë do të rrim 1 kilometër larg, sepse jemi duke projektuar zgjidhjen e nyjes madhe që do na kthejë në drejtim të qafës kanionit të Mnikut për me dalë tek pika e re doganore që do krijohet me maqinën e rrit. Është me tunel, kemi thënë këtë, është me tunel dhe po punojmë edhe me palën e autoritetit rrugor Maqedonas për të dhënë një zgjidhje të përbashkët. Nga ana tjetër duhet të thënë që sfida jonë më e madhe do të mbetet bypassi Elbasanit, pasi kjo autostradë do të zgjidhë gjithë trafikun, por përsa ko prion Hinkën dhe hyrjen direkte në qytet Elbasanit, nuk do jetë një zgjidhje e plot, kështu që direkt me përfundimin të detajimin e projektit, ne do jemi të gatshëm që të fillojmë më pas dhe të hedhim hapat përsa i përket buxhetimit edhe garës. Zhvendosemi edhe tek të tjera zhvillime nga kjo lidhje e drejtë për drejtë, ndalemi tek aktualiteti politik. Socialistët besojnë se deri të mërkurën gjykata kushtetuese do të zbardhë vendimin për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët. Në mbledhje me dyert mbyllura, kreu i grupit parlamentar Bledi Xhuçi në mungesë të kryeministrit Rama ka njoftuar deputetët e majorancës që në seancën e tejtës do të kalojnë në seancë protokolli për emigrantët për këtë marrëveshje ndërqeveri Qytetarë socialistëve u mjaftojnë kartonat e tyre për ta miratuar, por vota e demokratëve në të njëjtën seancë do të nevojitet për amnistin penale, duke qenë se për amnistin penale duan 84 vota. Çuçi mësohet të ketë në mbledhjen e grupit se do të bashkëpunojë me opozitën. Gjasat janë që 84 vota të bëhen me opozitën e Lulzim Bashës, pasi majoranca pranoi propozimin e tyre për të amnistuar personat e arrestuar gjatë protestave të Partisë Demokratike. Dhe flasim pak për politik, me Endri Shabanin, kryetari i Nisë Mësture që në bashkohet sot në ditar, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit për fjalën. Zotë Shabani, morët pjesë javën e shkuar, edhe si profesues i Nisë Mësture në Komision e Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Sigurisht që palët kanë kërkesat e tyre, sidomos kur flasim për parti të reja, parti të vogla që përmes ndryshimeve në kod edhe mundohen që të imponohen partive të mëdha të paku për të përfshirë në sistem. Megjithatë, të pashkuar deri aty prej vitesh po diskutohet ideja e një sistemi proporcional zgjedhor me lista të hapura që ju i keni konsideruar më herët të mos gabojë dhe si lista të pastra. Por prej kohësh, për shkak edhe të presionit politik, për shkak të përçarjes mes demokratëve, për shkak edhe të zhurmës së zakonshme në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore, e kemi shumë të pamundur leximin se çfarë ndodh dhe çfarë diskutohet. Ju çfarë kërkuat në mbledhjen e këtij komisioni që është mbajtur të paktën dyert e fundit online? Tani të kemi parasysh
lidhe dhe me parashtemin tuaj. Kjo nuk është një diskutim për grupet e interesit dhe ne kemi shkuar atë si një grup interesi për gjithë hallin ton privat. Këtu edhe si aktivist shoqërisë civile në 2019, në 2020 ne kemi ndërmarrë një tur kombëtar i cili konkluduam një projekt ligj që u dorëzuam parlament për ndryshuar sistemin zgjedhor, jo se është halli i një grupi të caktuar shoqëror, por sepse ky sistem zgjedhor ka penguar rotacionin politik që ka ndodhur në Kosovë, që ka ndodhur në Maqedoni, që ka ndodhur në Malti apo që ka ndodhur kudo tjetër. Që nga ndryshimet e 2008-s, të kushtetutës dhe të këtij sistemi zgjedhor, ne shohim se si këtu ne rrëshqasim drejt autokracisë. Pra ky ka qenë meraku shqetësimi shoqëror, të cilin padyshim ne kemi vuajtur në kurriz kur them ne e kam fjalën votues të Nismës Turi. Në 2021-shin, rreth 11,000 votues Nismës Turi nuk arriti dot të përfaqësoheshin në parlament, jo se ishin mjaftueshëm, por sepse sistemi është ndarë në mënyrë rajonale që të krijojë atë që quhet gerrymandering, pra merr vota këtë, çon vota atje dhe deformon vullnetin e zgjedhjeve. Pra, në një demokraci përfaqësuese, ata që janë në parlament përfaqësojnë shoqërinë. Dhe një parti që ose një grupim që ka 50% të mbështetjes popullore do të ketë 50% të vendeve në parlament, një sistem proporcional të pastër. Pa. Çka ka ndodhur në Shqipëri? Kemi që nga 2017-a deri tani që Edi Rama me më pak se 50% të votave në shoqëri, në zgjedhje, merr më shumë se 52% të vendeve në parlament. Pra, normalisht me një sistem si ai që kemi propozuar ne, si ai që artikulova sërish në emër Nismës Turje në mbledhjen e komisionit parlamentar të posaçëm për reformën zgjedhore, Edi Rama, pra Partia Socialiste do ishte ose në opozit ose në koalicion. Pra ky lloj deformimi ku ai shkon përtej vullnetit të zgjedhjeve ndodh për shkak të këtij sistemi zgjedhor. Plus problemet tjera që ky sistem ka. Pra është e rëndësishme për të sqaruar që nuk kemi shkuar atje se kemi hallin se jemi parti e re apo grupimi i vogël. Ne po çëm përpara një kaos që është me interes publik. Pra intereson Shqipërisë që të kemi një sistem demokratik ku aq mbështetje sa ka në popull një parti, aq të përkthehet edhe në përfaqësim në parlament. Megjithatë, nuk është hera e parë që diskutohen ndryshimet në kodin zgjedhor në 2020, por shumë sa shanse ka që të mos përfundojmë prapë tek ajo që ndodhi në 2020, praktikisht arnime të kodit elektoral, sepse tani diskutohet për listat e hapura, sistem proporcional kombëtar, numërim votim elektronik dhe vota e diasporës. Megjithatë, puna e këtij komisioni përfundon në mars. Sa kohë ka? Sa shpresë keni ju se për një prej tyre të paktën do të bëhet diçka, sepse Rama e tha qartë edhe pse u kundërshtua më pas nga gjyqnori, që ne nuk kemi databazë, është shumë e vështirë që ne të punojmë për votën e diasporës. Pra ngërçi nis nga këtu dhe pse ne kemi gati 10 vite që e diskutojmë. Ngërçi nuk nis fare, nuk është teknik. Ngërçi është politik. A ka vullnet apo jo pra? Pra ai që e ka në dorë ta ndryshoj, nuk ka interes ta ndryshoj. A e ka pranuar zoti gjyqnori, nuk është asgjë re, ne jemi shumë mirë me këtë kod. Po sepse me këtë kod ata që qeverisin pa pas më shumë se gjysmën e votave në publik. Pra qeverisin marrin 74 mandate, megjithëse do të kishin 67. Pa padyshim që ata janë shumë të interesuar. Ktu pjesa është çfarë ndodh me palën tjetër, sepse fatmirësisht kodi zgjedhor nuk ndryshon dot pa pasur votat e palës tjetër, duhen 84 vota. Po. Tani pala tjetër do mbroj interesin publik, që unë besoj që intereson edhe atyre si subjekt politik, po edhe nëse duan të mos shfarosen fare politikisht, që të mbroj interesin publik. Dhe ata kanë dalë, pra të paktën grupimi i Bashës ka dalë me ca propozime që janë proporcional kombëtar, listat hapura, vota diasporës e tjerë që rezonojnë me atë që ne kemi çuar në 2019 në parlament në një projekt. Ndaj thash asgjë re. Nuk është e re. Edhe demokracia përfaqësuese apo pjesëmarrëse nuk është e re. Këto debate kanë qenë në kohën e Greqisë lashtë, janë rinovuar në shekullin 18 e kështu me radhë. Por thelbi është a do qëndrojnë ata në nivelin që do mbrojnë interesin publik? Unë besoj që ju intereson dhe unë nuk kam arsye të dyshoj. Pastaj nëse e bëjnë, unë besoj që duhet të ndëshkohen me pra elektorati duhet ta ketë parasysh se ka të bëjë me një grupim që nuk mbron asgjë më, nuk profeson më asgjë. Ndërkohë, ka dhe dy zhvillime tjera. Gjykata kushtetuese ka marrë dy vendime. E para ka të bëjë me Hersin, për të mos ta lodhur qytetarin. Listat janë hapur në 2020, por
është krijuar një prag ku renditja në listën e partisë nuk ndryshon deri në momentin që një nga kandidatët merr 10.000 vota preferenciale. Gjykata kushtetuese ka thënë që ky rregull, ky prag i brendshëm e pamundson të drejtën e zgjedhësit për të zgjedhur. Pra, zgjedhësit bëhen bashkë për të zgjedhur një përfaqësues, nuk e bëjnë dot sepse pragu është jashtëzakonisht i lartë. E dyta, gjykata kushtetuese ka detyruar parlamentin të plotësojë kuadrin ligjor për votën e shqiptarëve diasporës. Tani për ta kthyer edhe një herë këtë se këta dalin të gjithë nga Rama të gjithë 30 vjet tu kanë thënë që duan votën e diasporës, nuk e duan. Nuk është problem teknik, nuk është çështja tek databaza. Ora databaza që ndërtuar ka se Kosova e gjeti, e zbatoi. Ka databazën, ne kemi pas një ministri të diasporës. Kemi harxuar lek për të bërë databazë. Kemi ambasada në çdo shtet. Pra nëse këta nuk bëjnë databazë, pyetja është janë kaq të paafër për databazë apo kanë një interes tjetër? Dhe nga e diun që kanë një interes tjetër. Sot të burgosurit votojnë ku janë. Ja çën kutinë e votimit ku tjetër në qeli që të votojë. Ndërkohë shqiptarëve diasporës që s'kan bërë asnjë krim, nuk ja çokan dot të mundësinë për të votuar. Që mund të jetë një nga vendet e rralla, ka shumë vende, qoftë Britania apo Amerika, SBA-ja që ja heqin të drejtën e votës dikujt që ka bërë një krim. Kurse ne ja garantojmë atij që është dënuar me burgim përjetshëm se ka vrarë, ka prerë, ja çëm kutinë e votimit në qendrën e vuajtjes dënimit. Ndërkohë miliona shqiptar jashtë ne vetëm pa të drejtë nuk gjejmë dot databazën e atyre. Pra këta nuk kanë interes. Sepse nuk kanë interes është e qartë. Ai që është në burg e kanë në kontroll, ai që është jashtë është i lirë. Ky shtelbi. Tani zgjidhja që ju keni gjetur për edhe për veten tuaj. Koalicionet janë zgjidhje koalicione parazgjedhore? Padyshim pra, që koalicionet. Pra, mos jemi më vetëm, ti imponohemi parlamentit, qeverisë, ju në parlament nuk jeni. Dhe ne, jemi... fatin tuaj në dorë kanë partitë më dha. Por kush na siguron që partitë më dha duan fatin... ende parti të reja se do të mjaft kemi? Fatin ton e kanë në dorë zgjedhësit. Normalisht, kjo është një rrugë që ne duhet binim sa më shumë zgjedhës. Fati është që nga 2021-shën, 2023-shën, ne na janë përgjigjur dy herë më shumë zgjedhës. Pra, jemi dy fishuar në gjitha zonë ku kemi garuar, tani jemi përrajsuar në këshilla bashkjak. Unë besoj që me këtë ritëm një, në bashkëpunim me aktorët e tjerë të rinjë dy, ne mund të krijojmë një ofertë politike që në fakt mund t'i ofrojë vendit në mos një qeveri më të mirë, të paktën një opozitë më të përgjegjshme. Kështu që jam shumë optimist që në 2023-shën ne do dalim me një ofertë politike që padyshim del për te një smësturje, por kini parasysh kush është zgjedhja. Pra në 2023-shën, në 2025-ën, zgjedhja e votuesit nuk do të jetë majtas apo djathtas, por është midis një klase të vjetër politike dhe të res. Midis atyre që jetojnë në majtë kodrës, në kurris popullit dhe pjesë të tjerë shoqërisë që vuan pasojat e vendimeve që kanë marrë ata lart. Po, por dhe në këtë pikë me vendimet e këtyre lart, zoti Shabani, e keni domosdoshmëri edhe të pajtoheni apo edhe së pari të bashkëpunoni. Se kur janë ata në parlament, po kur shkojnë në parlament, ata s'jan, nuk kemi më nevojë për ata. Një, e dyta. Prandaj them të mos bien përsëri në arnime. Së shani. Ne kthehemi her pas here. Ne do ta kur zgjedhësit na besojnë të drejtën për qeverisur këtë vend, do ta ndryshojmë me një rrënjë këtë sistem. Por ka dy drejtime se si do ta bëjmë këtë. E para po e bëjmë me spakun. Ju e keni parë disa nga betejat e nismësturje, që në fillim janë injoruar, pastaj përqeshur, pastaj luftuar. Sot kanë çuar ministra në burg, kanë çuar deputet në burg, kanë çuar zëvendëskryeministra në kërkim ndërkombëtar. Kur ne të bëjmë një në 2025, unë jam shumë optimist se ne do të bëjmë një ofertë politike, një koalicion me forcat e reja. Dhe votuesit na besojnë vendet e vendimarrjes në parlament, ju do të shikoni se si kjo klasë politike që sot është arrogante edhe injoron pjesën e më të madhe të shoqërisë, do të shikoni që do vuaj pasojat e asaj që i ka bërë këtij populli për 33-34 vite. Dakor, deri atëherë e përsëris edhe një herë që keni nevojë për ata që sot janë të përfaqësuar në parlament. Ka patur një tryez në fundjavën e shkuar. Për ndryshuar kodin zgjedhor. Duke nisur nga aty. Padyshim, ka qenë diskutim në tryezën e përbashkët të partive opozitare të premten e shkuar. Keni patur një ftesë zoti Shabani për çën pjesë? Jo. Meqense ftesa ka qenë për të gjitha partitë opozitare? Tani unë nuk e kam ndjekur, por me aq sa kam lexuar në media, bëhet fjalë për copëzimet e PD-s. Pra disa nga grupimet e atyre që kanë qenë në zgjedhjet e fundit kanë qenë kefeta votimet e PD-s. Edhe partitë vogla. Që kanë qenë prapë kandidat të PD-s.
Pra, kanë dalë brenda logos së PD-s. Që besoj që është bashkëpunim normal i tyre për gjetur forma e tyre për të... Por nuk e gjeni veten për t'u bashkuar. Edhe kur diskutim aty janë për reformën zgjedhore. Atë ka dy gjëra. Për të ndryshuar kodin zgjedhor, për të rritur pensionet, për të ndryshuar ligjet të cilat kanë impakt direkt në shoqëri, jo me ata, po edhe me katalanin, ne jemi të gatshëm të bëjmë të bashkëpunojmë. Për të dalë me një ofertë politike, unë s'mund ta vendos fytyrën time krah njerëzve që janë në ndjekje penale, do të thënë për hir të vërtetë, apo njerëz që njerëzit që shqiptarët janë ngritur për t'i hequr me votë në 2013-ën. Kështu që jeni kategorik në këtë pikë. Asgjë nuk do të ndryshojë as në muajt në vijim. Në flet votimi jo. Personalisht, po edhe të gjithë kolegët e nismësturje nuk janë dakord që ne të dalim me një sport disa vez të prishur dhe të kalbura me disa vez të reja. Nuk, kjo nuk funksionon. Por, të bashkëpunojmë për kauzat përbashkëta me interes publik, me këdo që tjetë, sepse interesi është publik. Si në flet votimi, ne mund të bashkëpunojmë dhe do të bashkëpunojmë vetëm e forcat e reja, vetëm ata të cilët nuk kanë përgjegjësi për situatën ku është bëndi sot. Ata që kanë vjedhë njësoj, edhe kanë ndarë interesat, edhe madje ndajnë dhe vilat, qoftë në Bregdet, qoftë në kodrat e përqarë Tiranës, për mendimin tim, ata e në njëta ofertë, që që nuk mund të bashkojmë ata. Ma datë përgjigjëm besoj edhe për protestën e ditës së nesërme, me qënë se ftesa ka qënë për këdo që ndjen veten opozitarë. Do t'i bashkoheni? Sa kohë jeni opozitarë? Dhe kjo është pjesa. Tani, pytja është, do të thënë, këtu ka një mendësi totalitariste. Pra, Stalini thoshte, o me mua kundër me, dhe nuk e ekziston asgjë midis. Tani, në këtë pikë, unë nuk besoj që ne nuk jemi opozitar nëse nuk dalit të mbrojmë fatin e Sali Berishës apo familjes Sali Berishës apo fatin e 19 kullave. Kjo nuk na bën jo opozitar. Për ilë vërtetës, e bën atë më pak opozitar se është në hale, ka siklete me drejtësin, ka siklete për balë ramës, tregon që kanë bashkëpunu bashkë për ma leje ndërtimi, kështu që në këtë pik, nëse ka opozitar real, janë të rindë. Nisë më thurje, aktivistë të tjerë të rindë, të cilët as kanë përfitu leje ndërtimi, as nuk kanë probleme me drejtësinë, as nuk janë të shantazhueshëm me dokumente dhe me format të tjera, kështu që në këtë pikë, më opozitar se ne, unë dyshoj që të ketë pas ky vend. Kategorik jeni edhe për Zotin Basha? Me qënë se sot vjen edhe si alternative re, apo ka qënë mjaftueshëm 20 vite pjesë e politikës, sa për tyrë të politika e vjetër? Unë nuk e di fare ku është Zoti Basha, shpesh... Partinë Demokratike Zyrtare. E sho, po nuk e kam ndjekur, sepse nuk e shpesh zhduket nga aktiviteti politik dhe nuk e di se çfarë plani ka. Por, besoj, ato që thash pak më sipër, janë shumë të rëndësishme për të ti përdorë si kritere për këdo. Dakord. Nëse ti kush ka marrë pjesë në vjedhjen që është bërë Shqipërisë, nuk mund të jetë unë nuk mund ta shoh. Në politikë zoti Shabani kemi mësuar kur mos thuaj kur, kështu që do të shohim çfarë do të ndodh në 14 apo 15 muaj në vim nëse do të ndryshojë diçka apo jo. Faleminderit shumë për sot. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Edhe për mua. Ndalemi pak tek politika, jo edhe aq e qetë, por e vrullshme njëci politika e Tiranës në vitet e fundit, atë në Maqedoninë e Veriut, do ndaj një bisedë me zotin Artan Grubi, ministër i sistemit politik dhe marrëdhënieve mes bashkësive në qeverinë e zotit Xhaferi. Mirë se vini zoti Grubi, faleminderit për kohën. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Ka ndryshuar diçka në fakt nga qeveria teknike, nga zëvendës kryeministër i parë në ministër tashmë të këtij kabineti qeveritar, sepse dhe zëvendës kryeministri dhe kryeministri nuk mund të jenë nga e njëjta parti, apo jo? Jo, për arsye se vazhdoj të jem zëvendës kryeministër. Vazhdoni të jeni zëvendës kryeministër, dakord. Mendova se ishit vetëm ministër i sistemit politik, por gjithsesi jam zëvendës i kryeministri Talia Xhaferi, zëvendës kryeministër dhe ministër, do të thotë isha zëvendës kryeministër i parë, par. Tashmë jam i parë, po i parë është i partnerëve të koalicionit, po vazhdoj të jem zëvendës kryeministër. E qartë, zoti Grupi, si po shkon BDI-ja drejt zgjedhjeve të reja, meqense kemi hyrë në frymë zgjedhjesh, fillimisht garën për president në dy raundet e para të saj dhe më pas në zgjedhjet parlamentare. Si duket BDI? BDI duket me kryeministër shqiptar, me të gjitha projektet e premtuara në procesin zgjedhor të vitit 2020 të realizuara tashmë, dhe me mbështetje absolute të shqiptarëve në të gjitha sondazhet është midis 52 dhe 53 të votave të popullit shqiptar të qytetarëve shqiptar në Maqedoninë e Veriut që e bën atë fitues absolut të zgjedhjeve.
zgjedhjet e prezidenciale, raundi i parë mbahet me 24 prill, ndërsa raundi i dytë me 8 maj, kur koincidon edhe me zgjedhjet parlamentare. Tashi jemi gati, kemi formuar shtabin zgjedhor, shefi shtabit është ministri i financave Fatmir Besimi, unë jam pjesë e shtabit zgjedhor bashkë me bashkëpartia aktë tjerë dhe kemi takime ditore, jemi përgatitur, programin e kemi në përfundim e sipër, gjithashtu edhe fushatën, ditëve në vijim edhe do i zbulojmë për opinionin. E qartë, zotë grupi në fakt, përçarja e shqiptarëve është diskutuar dhe komentuar gjërësisht paktën në 2-3 javët e fundit. Së pari, të zhgënjërit me BDI-n dhe ata kundër BDI-s që janë bërë bashkë në një aleancë, Lëvizja Europiane për Ndryshim. Dhe më pas, edhe përçarja mes aleancës për shqiptarët, pjesë e bashkëqeverisjes, po ashtu bashkë me ju. Lë pak shihet të keqja e kjo përçarje mes shqiptarësh apo jo zoti grupi, sidomos kur flasim për votën e shqiptarëve në Maqedoninë të Veriut, duke qenë të përçar vet, si mund t'i kërkojnë votën shqiptarëve më pas? Dakord, jam dhe unë me ju dhe është për të ardhur keq gjithë kjo përçarje dhe gjithmonë ndodhet para proceseve zgjedhore për arsye që individ të caktuar kanë ambicie më të mëdha se sa mundësitë dhe kapacitetet të cilat mund t'i kenë dhe nuk e gjejnë veten në subjektet në të cilat kanë garuar dhe kanë krijuar imazhin cilin e kanë sot apo njohje në publik të cilën e kanë. Por një faktor tjetër që ka ndikim shumë të madh është edhe opozita maqedonase, e cila ndikon në përçarjen e partive politike shqiptare dhe votës shqiptare, duke orientuar atë kundër integrimit evropian dhe një koalicioni të cilën ne emërtuam si Fronti Evropian, në mënyrë që ta ndihmon përçarjen e votës, e cila më pastaj do përkthehet në fitore shumë të madhe të VMRO, DPMNE-s kushtimisht shtën, duke shfrytzuar dhe duke nxitur përçarjet tek shqiptarët. Të gjithë këto të cilët ju e quani në frontin opozitar janë derivatet të Bashkimit Demokratik për Integrim. Njëri nënkryetar, tjerri sekretar shtetror, i treti deputet, do të thotë të gjithë kanë dalë nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim për arsye të ambicieve shumë të mëdha të mospërputhshme me kapacitetet të tyre. Por duke tentuar BDI në këtë gardë të radhës elektorale, pra shkëputen nga BDI për të krijuar aleanca apo parti të reja, duke e dëmtuar BDI-n? Nuk e besoj, për arsye se këtë shef votuesi, shofin qytetarët dhe ndarje të tilla ka patur edhe në të kaluar në kryetarët e partisë, zyrtarët e lartë të partisë, kanë dalur nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe kanë formuar parti politike, por tashmë nuk janë askundi dhe nuk janë asnjë, nuk janë përfaqësuar as në kuvend, dhe këtë ish kolegët tanë janë të vetëdijshëm, të se kjo i pret në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe prandaj bëhen bashkë njëri me tjetrin, sikur nuk e di, ja tek ju e dëgjova debatin para prak, sikur të bëhen bashkë Lulzim Basha me Edi Ramën dhe me Ilir Mehtën, vetëm për, nuk e di, për ta fituar Sali Berishën apo Ana Sjelltas. Njëri me tjetrin kanë qenë atë shumë armiqësor, do të le themi zoti Kasami, zoti Taravari, zoti Mexhiti, sa që betejë midis partive politike në Shqipëri është shumë, si ta them, shumë e njom në krahasim me këto se çfarë zhvillohen këtu në Maqedoninë e Veriut, por ja që ndodh nga mungesa e kapaciteteve vetanake duhet bëjmë bashkë dhe ne e përshëndesim këtë bashkim të cilin e kanë arritur sepse kemi kërkuar dhe ne që mos përçohet akoma votat e shqiptarët, po e shohim që këtë sindrom të përçarjes po nxisin edhe tek partitë tjera, siç është Alianca për Shqiptarët. Dhe aty duhet ndalem zoti grupi se kur flasim për ndarje apo përçarje të votës, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe kryetari Ahmeti dje kanë marrë edhe një sfidë të hapur nga kryetari i Aleancës për Shqiptarët, zoti Taravari. Të garojmë të Taravari dhe vendosen ju më pas kush përfaqëson më shumë apo më mirë. E sheh BDI si sfidë reale? Nuk dua të krijoj përshtypjen e arrogantit tek ju, por është shumë i vogël Taravari për të krahasuar me Ali Ahmetin dhe për të sfiduar Ali Ahmetin. Ali Ahmeti është figurë kombëtare në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, do të thotë është lideri tre luftrave, është themeluesi i ushtrisë shqiptare Kosovës, i lëvizjes popullore të Kosovës, i gjithë rezistencës kombit shqiptar, që të krahasohet me një politikan ordiner i rastësor dhe epizodik në skenën politike dhe është shumë e pahishme që vlerat të tilla kombëtare si zoti Ali Ahmeti
të sfidohen nga cili do të qofë prej nesh i cili dikush është rastësisht apo edhe përkohësisht në skenën politike. Zoti Ali Ahmeti ka dhënë përgjigjen e vet ndaj këtyre çështjeve dhe thotë shumë qartë: unë jam misionar e nuk jam funksionar. Në paraqitjen e vet publike, Zoti Taravari, i shoqëruar nga këto derivatet e BD-s, sepse ai quajti derivate, nuk është kjo fjalë e imja. Ai vetë theksoi që gjithta janë derivate të BD-s, sa unë nuk kam hyrë në këtë garë për të bërë president. Unë do kthehem të ushtroj detyrën si kryetar komune. Nuk dua të bëhem as president as deputet. Po atëherë kë e mashtron opozita shqiptare me këtë kandidaturë? Apo vetëm i shërbej VMRO DPMN që ta përçan votën shqiptare dhe të bëhet shumë i thellë dallimi VMRO DPMN në zgjedhjet prezidenciale dhe parlamentare me gjitha partitë tjera të Frontit Evropian? Imagjinoni çfarë skandali në vetë prezentimin e tij si kandidat për president, tha që unë do kthehem të jem kryetar komune aty ku e ushtron detyrën sot. Çfarë mashtrimi ndaj votuesve dhe pret që të mbështetet, e lërë më të krahasohet me zotin Ali Ahmeti. Ali Ahmeti nuk është për garë me cilin do të qofë këtu, sepse është vlerë mbi të gjithë ne. Dhe diçka të vërtet ka megjithatë zoti Grubi, sepse vetë zoti Ahmeti ka pranuar se BDI do të ketë kandidat për president, kështu që besoj të gjitha opsionet janë të hapura, kësaj edhe emra, duke nisur nga vetë ju ndoshta, apo edhe emri shumë përfolur të paktën fundjavën që lan pas, zoti Osmani? Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë kandidatin e vetë në këto zgjedhje prezidenciale, edhe për kundër vullnetit para prak që mos të ketë. Kishim një marveshje gentlemanësh me këto partit derivatet e Bashkimi Demokratik për Integrim në opozit, që nuk do të ketë kandidat partijak dhe politik, po do të jetë një kandidat apartijak i shoqërisë civile, i botës akademike, i cili mund t'i përfaqëson të gjithë shqiptarët, në mënyrë që mos ta dëmtojmë shumë votën shqiptare, por nuk e mbajtën këtë fjalë dhe dolën me kandidat i cili del sa për syje faqe dhe thotë që unë garën e kam vetëm sa për VMRO DPMN, sepse do kthehem nesër prapë në komunë, nuk duhet bëjmë as deputet, as president, dhe duke i marë parasysh këto rrethana që dolën me prishje të një marveshje gentlemanësh për një kandidat mbi partijak, atëherë dhe Bashkimi Demokratik për Integrim do të ketë kandidatin e vetë nga radhët e partisë, ndërsa kapacitetet institucionale, kadrovike të Bashkimi Demokratik për Integrim janë shumë të mëdha, sepse kemi ndërtuar të tilla kapacitete për 22 vitet e kaluara, dhe mund të garon qovë zoti Osmani, qovë zoti Besimi, qovë zoti Gjaferi, qovë zoti Recepi, Ahmeti, flasë për Ahmeti tjerë, zoto sekretari përgjithshëm Aton Ahmeti, apo kush do të qovë tjetër, dhe doja e përballon këtë garë me shumë sukses duke dalur fitues, por siç e thash edhe në një prezentim para dy ditësh, që çfarë do të qofë që ne jemi munduar ta bindim zoti Ahmeti për të marrë pushtet, përgjigja e tij është një dhe vetme: unë jam misionar e nuk jam funksionar. Kështu që çdo përpjekje jona që ta shohim atë president, që ta shohim atë kryeministër të qeverisë në Maqedoninë të Veriut, deri më tash kanë dështuar. Dhe duke u ndalur pak edhe tek vota politike, sepse un kam patur të premte në ditar zotin Taravari dhe tha se siç Alianca për Shqiptarët votoi për qeverinë teknike të drejtuar nga zoti Xhaferi, tani është edhe radha e BDI-s që të votojë dhe të mbështesë kandidaturën e tij për president. E konsideroni në fakt si kandidat konsensual të shqiptarëve, apo kurrësi nuk mundet që ajo figurë vogël, siç that pak më parë, të marrë edhe besimin e BDI-s apo të shqiptarëve? Po, ai vetë nuk e konsideron për president. Sa po ju thash, merri një deklaratën e para 2-3 dite kur doli dhe shfaqi kandidaturën e tij për president dhe thotë që unë do kthehem ta ushtroj detyrën e kryetarit komunës. Edhe unë, edhe Bilal Kasami, nuk duam bëhemi as president, as deputet. E dim që nuk mund bëhemi, do kthehemi të ushtrojmë detyrat tona para prage. Po kur ai nuk beson vetë që do bëhet, kur ai nuk do vetë që do të bëhet, pse pret që si cili prej nesh apo cili do të qofë votues shqiptar apo edhe tjerë ta votojnë zotin Taravari apo këdo tjetër? Ai vetë dy javë më parë doli dhe tha nuk do garoj për president sepse nuk jam interesuar të garoj për president. Do të po flasim për një jo konsistencë brutale
të pasinqert ndaj votuesve shqiptar dhe të tjerë në Maqedoninë e Veriut, e pastaj LRM të Mirat Guzimi që të konsiderohet si kandidat për prezident konsensual i gjitha partive politike shqiptare këtu në vendin tonë, që nuk është e vërtetë dhe nuk qëndron. Bëhet fjalë sa për ta ditur audienca në Shqipëri për një tentativë që ta zbehin impaktin e kryeministrit të parë shqiptar të qeverisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut me një ide, le ta quaj, mos ta quaj kështu pak më vrasht, për president të parë shqiptar, gjë të cilën ato nuk mund të arrinë, as nuk do të mund të arrinë të hynë në rrethën e dytë, sepse vetë edhe deklaruan një gjë të tillë. Kryeministri i parë shqiptar nuk mund të zbehet nga ideja të zbehta nga njerëz epizodik. Dakord, po sa do t'i shërbente BDI-s të hynte në garën për president, zoti grupi? Ndoshta edhe për të kuptuar se ku është pas gati dy dekadash në qeveri, sepse ku është BDI sot? Ju pyeta edhe në fillim, se sondazhet ju nxjerrin në vend të parë mes partive shqiptare, por VMRO dhe PMNE kryeson mes partive maqedonase. Dhe gjasat janë që këtë herë të mbeteni në opozitë, apo gjithçka mbetet e hapur edhe pas zgjedhjeve? Këtë e vendos qytetari, këtë e vendos votuesi. Nuk mund ta vendosë kush është në qeveri një parti politike, qoftë ajo VMRO dhe PMNE, qoftë ajo LSDM. Në qoftë shqiptarët përcaktohen për BDI-n që t'i përfaqësojë ata në qeveri, nuk ka forcë e cila mund t'i ndaloj shqiptarët që të përfaqësohen nga fituesi legjitim i zgjedhjeve demokratike në vendin tonë. Por ka koalicione parazgjedhore, zoti Grubi, pra nëse ju vendosin të dilni në zgjedhje në një listë përbashkët me LSDM-n? Jo, po kjo nuk është vendosur fare, do thotë, nuk është akoma as e vendosur edhe as e diskutuar në organet e partisë. Un po flas në qoftë se BDI del vetëm në zgjedhje dhe i fiton të gjitha partitë politike shqiptare. Atëherë ku është kredibiliteti i Taravarit, i Kasamit, i Mexhitit, i Gashit, i tjetrit? Në qoftë se BDI e merr vetëm një votë më tepër kundër gjitha këtyre partive politike bashkë që të pretendojnë të hynë në qeveri ose të bëhen pjesë e qeverisë. Ku është kredibiliteti moral, demokratik, legjitim i gjitha këtyre partive politike të cilat përbashkohen, sepse nuk mund të afitojnë BDI-në e vetme. Po të ishin as fuqishme dhe po të ishte BDI-ja me gabime as të mëdha, atër ato do garoni se cila e vetme dhe do e fitoni BDI-në. Pse duhet të bëhen 5, 6, 7, 8 parti politike, të garojnë që tjene dyta dhe jo e para? Kjo është pyetja esenciale që duhet parashtrohet. Në qoftë se fitojnë një votë më pak se Bashkimi Demokratik për Integrim, a do pretendojnë të jenë pjesë e qeverisë apo jo? Këto parti për cilat po flasim. Kur do ta vendos BDI-ja, zoti grupi, se si do të dalë në zgjedhje, apo fillimisht po diskutohet mundësia për të patur një kandidat edhe nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim për president, dhe më pas duke parë territorin se ku është, do të vendosë edhe nëse do të ketë koalicione parazgjedhore apo jo? Besoj që brenda javës BDI do të përcaktohet për kandidatin e vet për president të shtetit dhe këtë vendim do ta njofton dhe opinioni publik, ndërsa çështjen e koalicionimeve po e zhvillon zoti Ahmeti vet në biseda me partitë të tjera politike shqiptare të cilat janë pjesë e kuvendit, si dhe me kontribuet shoqëror, organizata jo qeveritare, opinionist dhe njerëz të tjerë në shoqërinë shqiptare këtu në Maqedoninë e Veriut dhe të tjerë, për të formuar një koalicion në kuadër të Frontit Evropian, i cili do të garon në zgjedhjet parlamentare. Listat dorëzohen në fillim të prillit në Mosgaboj për deputet, kështu që kemi kohë dhe akoma jemi në bisedime me partner të koalicionit eventual në kuadrë të listave të përbashkëta. Kurioz jemi të mësojmë edhe për emrin që do të propozoni për si kandidat për president, megjithatë sigurisht që pas kryetarit kuvendit apo kryeministrit të parë shqiptar do të ishte arritje dhe vlerësim që Maqedonia e Veriut të kishte një president shqiptar. Por ti mi realizot i grupi, sa gjasa ka që të ndodhë që maqedonasit votojnë për një kandidat shqiptar, për një president shqiptar? Maqedonas mund të votojnë, sepse ka ndodhur edhe në të kaluarën të votojnë për një kandidat shqiptar, por jo në masë të tillë e cila do mundësonte fitoren përfundimtare të atij kandidati. Ka ndodhur edhe në të kaluarën, ku ne kemi patur kandidat që nga para lufta dhe pas lufta për president, por asnjëherë nuk ka arritur që të hynë në rrethin e dytë. E LRM të jetë pretendent për të fituar zgjedhjen,
Kampusi shqiptar totalin e votave ka dikurat 200-210-220.000 vota, të cilat janë të pamjaftueshme për të fituar garën për president, ndërsa shoqëria maqedonase, maqedonasit etnik, akoma nuk e kanë tekaluar veten me paraqykimet që të votojnë në masa të madhe për një kandidat për president shqiptar. Ide tjetër e cila mund të parashitet është ndryshimi i mënyrës së zgjedhjes së presidentit dhe të bëhet sikur që është në Shqipëri dhe në Kosovë, që presidenti të zgjedhet në kuvend nga shumica e deputetëve, dhe atëherë mund të ketë shans që në ndarjen e pushtetit midis presidentit, kryetarit të kuvendit dhe kryeministrit, njëri nga tre postet i takoj popullit shqiptar në Maqedoni, ashtu siç e bën me kryetarin e kuvendit, zotin Tala Xhaferi, si dhe me kryeministrin e parë shqiptar përsëri, zotin Tala Xhaferi, atëherë shansat do të ishin shumë më të mëdha për ta zgjedhur një shqiptar në krye të shtetit. E qartë, do t'ishte bukur në fakt, megjithatë mbetet për të parë se çfarë ndodh në muajt në vim, fillimisht me diskutimet brenda Bashkimit Demokratik për Integrim. Zotë grupi, faleminderit shumë për kohën, faleminderit që na kushtuat këto minuta me shumë vlerë në fakt në këto ditë ngarkuara për partinë, por edhe për qeverinë. Faleminderit, ishte kënaqësi dhe shpresoj të ritakohemi përsëri në ditët dhe javët në vijim. Shumë ju falenderoj për interesin që shfaqni për zhvillimet tu në Maqedoni dhe ju jam shumë mirënjohës. Faleminderit juve për kohën. I rikthehemi zhvillimeve në vend, buxheti i shtetit arkëtoi rreth 6.1 miliard euro vitin e shkuar, ky është niveli më i lartë i shënuar ndonjëherë, shpenzimet më të larta se të ardhurat bën që ekonomia ta mbyllte vitin 2023 me një bilanc negativ ku deficiti shkoi në 31.3 miliard lek. Në arkën e shtetit vitin e shkuar u futën para si kur më parë plot 643.4 miliard lek ose rreth 6.1 miliard euro. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se në krahasim me 2022-shin, të ardhurat në buxhet u zjeruan me 70.7 miliard lek apo 12.3%. Por edhe shpenzimet u zjeruan gjatë vitit të shkuar, nga 651 miliard lek në 2022-shin, vlera e parave të dala nga buxheti i shtetit kryesisht për infrastrukturën rrugore dhe atë të ujitjes, arriti në 674.7 miliard lek vitin e shkuar. Kjo shifër është 23.7 miliard lek më shumë, apo 3.6% më tepër se në 2022-shin. Nga vitin në vit shohim një trend rritës të shpenzimeve publike, me gati apo mesatarisht 10% nga njëri vit në vitin tjetër, por që nuk reflektohet në një rritje të normës e investimeve, por kemi vazhdojmë dhe rrisim transfertat ndaj buxhetit vendor apo ndaj fondeve speciale. Shpenzimet më të larta se të ardhurat bën që ekonomia ta mbyllte vitin 2023 në një bilanc negativ, ku deficiti shkoi në 31.3 miliard lek. Megjithatë, ky tregues ra në nivelin e 1.4% të prodhimit të brendshëm bruto, nga 3.7% në 2022-shin. Po tentohet të shkohet normave optimale të deficitit buxhetor, pra të afrohemi atit ose të mbajmë deficitin buxhetor poshtë nivelit 5% mbi PBB-n, por që jemi ende drejt atyre. Taksat që bizneset paguajnë mbi fitimet e tyre dhe individët nga paga që marrin, rezultojnë dy nga burimet që ndikuan më së shumti në mbledhjen e të ardhurave, më tepër se edhe në parashikimet më optimiste. Gjithashtu më tepër para u arktuan nga akciza mbi cigaret, karburanti dhe pijet alkolike. Ndërkohë, rënja e çmimeve në Europë duket sikur ndikoi në grumbullimin e më pak parave nga tatimi mbi vlerën e shtuar në import. Të ardhurat u rrudhën edhe në drejtim të taksave të mbledhura. Viti 2023 u mbyll me një prodhim vjetor prethuese 8.8 miliard kilovatore energji elektrike, kjo falë rreshtjeve të shumta dhe hyrjes në punë të hidrocentraleve të reja me koncesion. Sasia energjisë elektrike të prodhuar në vend arriti në gati 8.8 milion megavator gjatë 2023-shit. Ky është niveli dytë më i lartë i shënuar në historinë e vendit, pas rekordit të vitit 2021. Të dhënat nga Enti Rregullator i Energjisë tregojnë se në raport me 2022-shin, prodhimi i energjisë u zjerua me gati 872.000 megavator apo 11% gjatë 2023-shit. 46% e energjisë është prodhuar nga hidrocentralet private, shtetërore që ne kemi, dhe pjesa tjetër është energjia e siguruar nga blerja e energjisë në bursë, por edhe nga këto hidrocentralet private. Të dhënat nga ERE tregojnë se në total, qytetarët, bizneset dhe institucionet konsumuan gati 7.9 milion megavator energji,
Në raport me 2022-shin, konsumi total u tkurr me 47.790 MWh energji elektrike. Prodhimi më i lartë se konsumi bëri që vendi ta mbyll vitin e shkuar me një bilanc pozitiv, prej më shumë se 900.000 MWh energji te pritës. Ne e mbuluam pothuajse 100% nevojën për energji elektrike dhe madje kemi raste të saktuara për shitur energji në disa lote. Veç bilancit të përgjithshëm viti i shkuar, rezultoi mbar për energjinë elektrike edhe në drejtim të prodhimit të saj nga panelet fotovoltaike. Energjia nga dielli gjatë 2023-shit arriti në mbi 80.000 MWh, nga rreth 50.000 gjatë 2022-shit. Pra, nuk kemi as në kuotën 1% prodhimit të energjisë elektrike në vend nga panelet ose impiantet fotovoltaike dhe normalisht është shumë pak dhe nëse ne vërtet duhem të shkojmë në një diversifikim të sektorit, duhet të shtohen kapacitetet gjeneruse të pakten në fotovoltaiket. Qeveria ka shpallur si objektiv që me anë të diversifikimit të burimeve të prodhimit, Shqipëria të kthehet në vend eksportues neto në vitin 2030. Më 4 dhjetor 2023, sekretari i brendshëm James Cleverly njoftoi ndryshime të ardhshme në rregullat e vizave në atë që ai e përshkroi si një plan 5 pikësh për të reduktuar emigracionin. Se çfarë përfshin këto rregulla, i diskutojmë dhe i rikthejmë pas here dhe me avokatin shqiptar në Londër Sajmir Kumria, siç vazhdimisht i kemi përsjell, gjithçka duhet të dini kur mendoni edhe të zhvendoseni për një jetë të re në Britaninë e Madhe. Avokat, rregullat sa vinë shtrëngohen apo thjesht bëhen të qartë për atë që qeveria Sunak e ka prioritet, të frenojë emigracionin. Shëndetim Verdira, faleminderit luftesa. Fatkesisht rregullat sa vjen dhe bëhen gjithmonë më të rreta dhe më të vështira që të përmbushen dhe nga vetë qytetarët që duan të aplikojnë për vizë. Dhe mbi të gjitha është duket qartësia që politika e Rishi Sunak ka për të ndaluar emigrimin drejt Mbretërisë së Bashkuar. Dakor, por çfarë përfshin ky plan me 5 pika dhe çfarë vjen ndryshe nga rregullat e mëparshme? Jo çka tani po vjen ndryshe nga rregullat e mëparshme janë sepse rregullat që u komunikuan në vjetor tashmë janë caktuar datat në të cilat këto rregulla do të hyjnë në fuqi. Praktikisht flasim për rregullat që fillojnë me pikën e parë, që është me të gjithë aplikuesit bërë një vend pune në care home, pra punojësit e kujdesit të shëndetit në moshën e tretë, të cilët nuk do të kenë më mundësinë të marrin familjarët e tyre, partnerin dhe fëmijët, siç kam bërë deri tashmë në çdo aplikim të tyre. Pika e dytë që është e rëndësishme është paga minimale, e cila deri tashmë ka qenë 26.200 pound vjetore rrok për çdo punëtor në skilled worker visa, e cila është duke kaluar në 38.700. Dhe kjo do krijojë shumë vështirësi në të gjithë persona që do të kërkojnë të gjejnë një punë në Mbretërinë e Bashkuar. Duhet të theksoja se në këtë kategori nuk bëjmë pjesë punëtorët e social care, health care dhe punëtorët që janë të specializuar në fushën e edukimit dhe mësuesisë. Ndryshimi i tretë do të jetë pritet të ketë një ndryshim drastik dhe rrënjësor për sa i përket tipologjive të punëve, të cilat do të mund të sponsorizohen me kontrata pune. Kjo pritet shumë shpejt të rishikohet nga Komisioni i Kualifikimit, që të ristabilizojë dhe njëherë tipologjitë e punës, të cilat fatkesish pritet të shkurtohen në mënyrë drastike. Përsa i përket më pas ajo që kemi komunikuar dhe më herët dhe cila ka kryuar dhe një jehon goxhat të rëndë dhe presion ndaj politikbërjes në Mbretërinë e Bashkuar, është rritja e pragut të ardhmë ekonomike për cilin do që do të aplikoj të marri partnerin e ti në spos viza, në vizën e martesës në Mbretërinë e Bashkuar. Dhe të kujtojmë që tashmë, dhe tashmë, ky kriter ka qenë 18.600 pound në vit. Dhe fatkesisht, me aprovimin e normës të re, kjo do të arritë të jetë në 29.000 pound të ardhura vjetore për çdo aplikues e cila pritet që në fund të 2024-s rritet sërish në 34.500 dhe në 2025-n të shkojë në 38.700. Do të thënë vetëm vinë edhe shtohen edhe kostot pra. Fatkesisht po, ne fjalëshojmë një rritje të jetë të lartë të qoftë kriterëve për të mund të përballuar një aplikim vize, por gjithashtu edhe siç e kemi thënë më parë, edhe rritjen e kostove të vetë aplikimeve dhe pagesës të sigurimit për shëndetin publik. Po, sepse do të dalemi pak më vonë aty avokat. Megjithatë, fokusi edhe i këtyre rregullave, shtrëngohen rregullat për emigrantët e palishëm apo edhe për ata që aplikojnë për viza, apo varet nga lloji vizës më pas që kërkon?
Jo, do të ndaj një koncept. Pra, rregullat që flasim janë kryesisht për emigrantët e liqëm që kërkojnë të emigrojnë drejt Mbretërisë së Bashkuar. Pra, këto rregulla nuk i përkasin ose nuk i drejtohen atyre emigrantëve të cilët kanë hyrë ose gjykojnë ty në mënyrë të paligjshme në Mbretërinë e Bashkuar. Janë kryesisht për ata që duan të emigrojnë në mënyrë të ligjshme. Ju tha pak më parë që kanë ndryshuar edhe ose janë bërë të qarta datat kur hyn në fuqi. Nga nisin? Atëherë, ajo që është konstatuar nga normativa e hyrjes në fuqi është nga data 11 mars 2024, të gjithë punëtorët e shëndetit, e kujdesit ndaj shëndetit, care home, nuk të kenë mundësi të marrin më familjarët e tyre. Pra, hyn në fuqi nga data 11 mars, normativa e re. Çdo aplikim i bërë nga data 12 mars dhe më pas nuk mund të kërkohet të marrin partnerin ose fëmijët në atë aplikim. Kriteri data tjetër e cila duhet të shënojmë mirë është data 4 prill 2024. Nga data 4 prill 2024 dhe më pas, çdo person që kërkon të aplikojë për skilled worker visa në Mbretërinë e Bashkuar duhet të di se rroga të cilën kompania do duhet t'i dedikojë nuk do të jetë më 26200, por fatkeqësisht do të kalojë në 38700, në një rrogë vjetore. Dhe në prill të 2024 pritet të kemi, datën e saktë akoma nuk është, por diku nga fundi i prillit kanë komunikuar që do jetë lista përfundimtare e tipologjisë të punëve të cilët mund të kërkohet kontratë pune për në Mbretërinë e Bashkuar. Gjithashtu, ajo që është më përsa i përket ndryshimit në graduate visa, ato akoma nuk kanë fatmirësisht marrë një vendim të ndryshimit qoftë në kritere, qoftë në pagesa. Pra, deri tashmë vetëm graduate visa është ajo që ka pasur një standby pa pasur ndryshime radikale. Dhe për sa i përket spouse visa, në datën 11 prill 2024 hyn në fuqi normativa mbi të cilën çdo aplikant që kërkon të bëjë aplikimin e spouse vizas nga data 11 prill dhe më pas do duhet të demonstrojë dhe të verifikojë që ka të ardhurat ekonomike vjetore në 29.000 pound të plota. Pra, hyn në fuqi nga data 11 prill 2024 për spouse visa, kriteri i të ardhurave ekonomike vjetore. Pritet të kalojë diçka sot në parlament, po shihja 19 shkurt sa i takon ndryshimeve në ligjin për emigracionin. Janë në shqyrtim e sipër, me siguri politikbërja e Rishi Sunak tashmë është tepër e ashpër ndaj emigracionit dhe kërkon gjithmonë të gjejë mundësi dhe të limitojë çdo hapësirë të mundshme që emigrantët kërkojnë ndaj një rrugëtimi në mënyrë të ligjshme drejt Mbretërisë së Bashkuar. Dakor. Avokat, në erën e fundit së bashku kemi diskutuar edhe për vizat, për viza turistike, vizat për bashkim familjar. Çfarë ndodh me atë apo ata që ju refuzohet viza? Atë që do doja, faleminderit për pyetjen, atë që do doja të theksoja dhe të vija në dieni për gjithë qytetarët është se faktikisht kur refuzohet një vizë, sidomos viza turistike, janë pa të drejtë apeli. Mundësia e vetme është rishikimi ligjor. Pra, nëse gjykohet se home office mund të ketë gabuar në procedurën ligjore që ka marrë një vendim, dhe ndiqet kundrejt judicial review, që është një proces gjyqësor që zhvillohet në Mbretërinë e Bashkuar. Por rezultatet, sidomos për vizat turistike, janë fatkeqësisht të ulta. Pasi vetë strategjia që Mofisi tashmë ka vendosur për vizat, sidomos turistike, është të mos aprovojë një numër të lartë. Por atë që do të thoja është kjo. Çdo qytetar i cili merr një refuzim vize, e këshilloj në mënyrë shumë serioze mos të ndërmarrë asnjë rrugtim të ides të hyrjes ilegale në Mbretërinë e Bashkuar, pasi ai shkel ligjin e emigracionit dhe fatkeqësisht përballet me një dënim me burg nga 4 deri në 6 muaj. Pra, cilido që hyn në Mbretërinë e Bashkuar, pasi ka marrë një refuzim vize, cilado qoftë viza në fjalë, ai është subjekt të ndalohet dhe të dërgohet në burg, ku fatkeqësisht ka një dënim nga 4 deri në 6 muaj. Pra, ai nuk do të trajtohet si çdo emigrant tjetër që hyn në mënyrë ilegale dhe dërgohet në kamp, në qendrat e kampit që tashmë njohim, që të kërkojë të drejtën e mbrojtjes, por ai shoqërohet direkt në burg dhe merr një dënim nga 4 deri në 6 muaj. Sepse praktikisht e ke bërë të qartë që përmes vizës turistike ke dashur të qëndrosh ilegalisht. Pra, le të themi, koncepti është i saktë. Cilido që ka aplikuar për vizë ka deklaruar në mënyrë të qartë dëshirën për të udhëtuar si turist ose për të bërë një vizë familjare ose një vizë pune. Dhe nëse ka marrë refuzim, ai është koshen
që po hynë në mënyrë ilegale dhe po shkej ligjin. Pikërisht për këtë fakt, ai është subjekt dhe dënohet me burg nga 4 deri në 6 muaj. Pra, i bëj thirrje cili do që fatjesisht mund të ketë marrë refuzim vize, mos të ndërmarri rrugtim ilegal, pasi është subjekt për një dënim me burg nga 4 deri në 6 muaj. Është qartë. Ndërkohë, avokat Kumria, nëse mundeni na sqaroni diçka edhe në shifra zyrtare, 745.000 emigrantë huaj në vend vetëm për vitin e shkuar. Emigracion neto përshkruhet nga autoritetet britanike. Kush bën pjesë në këtë grup? Flasim për shifra legale apo emigracion të palishëm? Janë ata që kanë aplikuar për vizë, ata që kanë kërkuar azil, ata që tashmë i kanë nisur procedurat, pra kush bën pjesë tek emigracioni neto? Pjesë në emigracionin neto bën pjesë të gjithë praktikat dhe dosjet që kanë kërkuar të hyjnë në mënyrë ligjore dhe janë në mënyrë ligjore në proces. Pra jo ato që kanë hyrë në mënyrë ilegale, të cilat janë një numër akoma më i lartë, 80 më i lartë. Kush kryeson në këtë 745.000 të huaj? Ajo që kryeson më shumë janë të gjithë, le të themi, shtetësitë e Afrikës së Jugut. Janë numri më i madh të cilët janë vënë re, por ajo që po vjen re në kohët e fundit është edhe nga Turqia, ka një tendencë të rritjes së numrit të emigrantëve të palishëm që po vjen nga Turqia. E kuptoj. Edhe e fundit, meqense ne nisëm pak më parë, ata që duan një vizë, një leje qëndrimi apo edhe në shtetësinë e Britanisë sigurisht që duhet të paguajnë. Dhe shumë anë në këto 20 vite të fundit kanë ndryshuar dhe është rritur vazhdimisht edhe do të rritet. Sa kanë qenë dhe sa janë tani dhe këto para më pas shkojnë për qeverin, pikërisht për shtuar kontrollet në kufi apo edhe në mirëmbajtjen ato qendrat e azilit apo qendra ku strehohen emigrantët e palishëm, siç është për shembull Ruanda dhe unë baj mënd, vite e vite më parë që viza për studentët, pak të në 2003-shin, kushtonte 36 pound, por besoj se tani është shumë, ju përmendët pak më parë sigurimi shëndetësore të gjitha të tjerat. Ju morët rastin e vizës studentore dhe do duhet ndaje me ju që po është vërtet, ka qënë në 36 pound aplikimi, dhe tashmë fatkesisht është rritur gati me 120%. Pasi, aktualisht, tarifa për një student viza është 490 pound, për çdo aplikues. Pra, si që vërë mërë, nga 36 pound dhe 490 pound dhe është një rritje dhe temi e jashtëzakonshme. Dhe në të njëjtën mënyrë, home office ka rritur edhe pagesën për kujdesin shëndetësor, pra siguracioni që paguhet për përdorimin e shëndetit publik në Mbretërinë e Bashkuar, i cili ka qenë në 624 pound vjetore, dhe tashmë me rritjen që ka pasuar prej 66% dhe i ka shkuar në 1035 pound në vit. Pra, marrim një rast konkret. Nëse dikush aplikon për sports viza dhe kjo vizë aprovohet në rrugën 10 vjeçare dhe ka rinovim çdo 2 vjet e gjys, do të thotë që qytetari kur bën aplikimin për vizën e parë 2 vjeçare e gjys, ai paguan vetëm për përdorur burimin e shëndetësisë në Mbretërinë e Bashkuar, spitale, ai do të paguajë 2700 pound në aplikim. Kundrejt 1600 që aplikonte deri në datën 5 shkurt të 2024-s. Pra është një rritje e tetë lartë. E qartë, dakord. Vetëm para dhe në fund më pas nuk i dihet. Merr vizën turistike, nuk e merre. Merr vizën për student apo për bashkim familjar apo jo. Jan para të cilat shkojnë më pas në buxhetin e shtetit britanik apo jo dhe përdoren o për qendrat e azil kërkuesve apo për shtimin e kontrolleve në kufi apo jo. Pra diku shkojnë. Diku shkojnë, po me siguri shkojnë në buxhetin, le të themi, në kasat e buxhetit të Mbretërisë së Bashkuar, që ai përdor kryesisht për emigracionin, por dhe jo vetëm, pasi duhet kuptojmë që pagesa që është për sigurimin e shëndetit shëndetësor, për përdorimin e infrastrukturës të spitalit të Mbretërisë së Bashkuar, pagesa që bëhet shkon pikërisht në suport të kësaj infrastrukture në marrjen e shërbimit për ndihmesën e shëndetësisë. Dakord, avokat Kumria, faleminderit shumë për kohën, faleminderit që edhe na përditësoni me rregullat her pas here dhe me data të rëndësishme, kushdo që ka patur mundësi ta ndjek bisedën tonë është informuar, por në të kundërt sigurisht që do t'i ripërsërisim edhe përmes rrjeteve tona sociale datat që ju përmendët pak më parë për të patur idenë se kur hynë në fuqi këto rregulla të reja apo edhe sa do duhet paguhet tani o për një vizë turistike ose për leje qëndrimi apo bashkim familjar në Britani të Madhe. Faleminderit, është kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit për ftesën. Ju përshëndes.
Vetëm pas pak në ditar, pasi blokade disa mujore në kuvendin e Shqipërisë, opozita zbret në shesh në një protest madhe ndaj qeverisë së Rama. Përdoret simbolika e 20 shkurtit që përkon me ditën e rrëzimit të shtatore së diktatorit Enver Hoxha 33 vite më parë. Arresti shtëpiak pengon pranim fizike të liderit demokrat, por jo mesazhin e tij virtual. Bardhja Noka ka mbërthirrje në qytetet e vendit për pjesëmarrje, në rreth e vazhdon takimet edhe Lulzim Basha, por i fokusuar në organizimin e strukturës së PD zyrtare. Izraeli përcakton muajin e shenjtë të Ramazanit për nisjen e ofensivës toksore në jugun e Gazës. Kryeministri Netanyahu refuzoi sërish propozimin amerikan për krimin e një shteti palestinez, ndërsa në sulmet e fundit u vran 18 persona. Shëbat bllokojnë paqen në OKB. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufit e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2CNN Kosova. Vendimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke vënë pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajs ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Rikthehemi në ditar pas muajsh proteste në sallën e parlamentit, opozita rikthehet në shesh, pikërisht në 20 shkurt, që përkujton me që përkon dhe me ditën e përkujtimit të rrëzimit të shtatore së ish diktatorit Enver Hoxha në vitin 1991. Me Sari Berishën që mbetet në arrest shtëpie, drejtuesit më të lartë të opozitës kanë angazhuar të gjitha strukturat në Tiranë dhe rrethe. Gazmend Bardhja, Flamur Noka, bashkë me pjesën tjetër të deputetëve dhe strukturave degëve të PD-s në rrethe, kanë zbritur vetë në teren në takime me qytetarë biznese, me ftesën që ora 17 së martës të gjej bashkë në Tiranë në të parën protest kombëtare të thirrur pas arrestit shtëpiak të Sali Berishës. Socialistët ndërkohë besojnë se deri të mërkurën gjykata kushtetuese do të zbardhë vendimin për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët. Në mbledhjen me dyert mbyllura, kreu i grupit parlamentar Bledi Xhuçi në mungesë të kryeministrit Rama ka njoftuar deputetët e majorancës që në seancën e të entes do të kalojë protokolli për emigrantët. Për këtë marrëveshje ndër qeveritare, socialistëve u mjaftojnë kartonat e tyre për ta miratuar. Për vota e demokratëve në të njëjtën seancë, ju nevojitet për amnistinë penale. Duke qenë se për amnistinë penale duan 84 vota. Xhuçi mësohet të ketë thënë në mbledhjen e grupit se do të bashkëpunojnë me opozitën. Gjasat janë që 84 vota të bëhen me opozitën e Lulzim Bashës,
pasi majoranca e pranoi propozimin e tyre për të amnistuar personat e arrestuar gjatë protestave të Partisë Demokratike. Buxheti i shtetit arkëtoi rreth 6.1 miliard euro vitin e shkuar, ky është niveli më i lartë i shënuar ndonjëherë. Shpenzimet me të ardhmë më të larta se të ardhurat bën që ekonomia ta mbyllte vitin 2023 me një bilanc negativ ku deficiti shkoi në 31.3 miliard lek. Në arkën e shtetit vitin e shkuar u futën para si kur më parë plot 643.4 miliard lek ose rreth 6.1 miliard euro. Të dhënat nga Ministria Financave tregojnë se në krahasim me 2022-shin, të ardhurat në buxhet u zjeruan me 70.7 miliard lek apo 12.3%. Por edhe shpenzimet u zjeruan gjatë vitit të shkuar, nga 651 miliard lek në 2022-shin, blera e parave të dala nga buxheti i shtetit kryesisht për infrastrukturën rrugore dhe atë të ujitjes, arriti në 674.7 miliard lek vitin e shkuar. Kjo shifër është 23.7 miliard lek më shumë, apo 3.6% më tepër se në 2022-shin. Nga vitin në vit shohim një trend rritës të shpenzimeve publike, me gati apo mesatarisht 10% nga njëri vit në vitin tjetër, por që nuk reflektohet në një rritje të normës e investimeve, por kemi vazhdojmë dhe rrisim transfertat ndaj buxhetit vendor apo ndaj fondeve speciale. Shpenzimet më të larta se të ardhurat bën që ekonomia ta mbyllte vitin 2023 në një bilanc negativ, ku deficiti shkoi në 31.3 miliard lek. Megjithatë, ky tregues ra në nivelin e 1.4% të prodhimit të brendshëm bruto, nga 3.7% në 2022-shin. Po tentohet të shkohet normave optimale të deficitit buxhetor, pra të afrohemi atit ose të mbajmë deficitin buxhetor poshtë nivelit 5% mbi PBB-n, por që jemi ende drejt atyre. Taksat që bizneset paguajnë mbi fitimet e tyre dhe individët nga paga që marrin, rezultojnë dy nga burimet që ndikuan më së shumti në mbledhjen e të ardhurave, më tepër se edhe në parashikimet më optimiste. Gjithashtu më tepër para u argëtuan nga akciza mbi cigaret, karburanti dhe pijet alkolike. Ndërkohë, rënja e çmimeve në Europë duket sikur ndikoi në grumbullimin e më pak parave nga tatimi mbi vlerën e shtuar në import. Të ardhurat u rrudhën edhe në drejtim të taksave të mbledhura. Izraeli përcakton muajin e shenjtë të Ramazanit për nisjen e ofensivës toksore në jugun e Gazës. Kryeministri Netanyahu refuzoi sërish propozimin amerikan për krimin e një shteti palestinez, ndërsa në sulmet e fundit u vran me 10 persona. Shëbat bllokojnë paqen në OKB. Paqja në Gaza duket se nuk do të ketë as për muajin e shenjtë të Ramazanit. Izraeli ka përcaktuar pikrisht këtë periudhë sakrifice për muslimanët për nisjen e ofensivës toksore në Rafah, në jug të enklavës palestineze. Ministri Benny Gantz, antari i kabinetit të luftës, paralajmëroi se kjo do të ndodhë nëse Hamasi nuk liron pengjet izraelite. Ai shtoi se Izraeli do të veprojë në mënyrë të koordinuar duke lehtësuar evakuimin e civilëve në dialog me partnerët amerikan dhe egjiptian për të minimizuar viktimat civile. Izraeli synon të zgjeroj luftën toksore deri brenda qytetit Rafah, ku janë strehuar mbi 1 milion palestinez nga lufta. Gjatë ditëve të fundit, ushtria izraelite ka bombarduar Rafahun, i cili ndodhet në jug të rripit të Gazës në kufi me Egjiptin. Raportohet për 10 persona të vrarë, shumica civil, ndërsa për mediat kjo shifër shkon mbi 70 të vdekur. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka pranuar kërkesën për të kufizuar hyrjen e muslimanëve në tokën e shenjtë, ku ndodhet dhe xhamia Al-Aqsa përgjatë muajit të Ramazanit. Kjo pritet që të shtojë edhe më tej tensionet në vend. Menjëherë ka ardhur një reagim nga Hamasi që dënon ashpër vendimin izraelit, duke konsideruar atë një shkelje të lirisë së besimit dhe kërkon që muslimanët të mobilizohen për të marshuar drejt xhamisë Al-Aqsa. Ndërkohë, qeveria izraelite ka miratuar një zëri rezolutën e paraqitur nga kryeministri Benjamin Netanyahu, e cila ritheksion kundërshtimin e Izraelit ndaj çdo njohjeje të njëanshme të shtetit palestinez. Kjo vjen në kundërshtim të plotë të këshillave amerikane që kanë nisur lobimin për krijimin e një shteti palestinez. Ndërkohë, në Gaza bilanci tragjik i viktimave ka shkuar në mbi 29.000. Organizata Botërore e Shëndetësisë konfirmon se spitali Nasser në Gaza nuk funksionon më pas bastisjeve izraelite. Poshtojnë gjithnjë më shumë misteret e vdekjes tepër të dyshim të liderit opozitar Aleksej Navalni në burgun e sigurisë së lartë të Rusisë në Siberi.
Nënës dhe avokantëve të Navalnit u është mohuar hyrja në morgun ku mbahet trupi i pajet. Madje njëri prej profesuesve ligjor tha se ishte dëbuar nga drejtuesit e burgut rus, ndërsa stafi refuzoi të përgjigjej pyetjeve lidhur me procedurat pas konfirmimit të vdekjes së 47 vjeçarit. Aleantët e Navalnit njoftuan se nënës e tij dha trupi ju tha se trupi të ndjerit ishte dërguar në qytetin Salekard, pranë një burgu në Arktik ku ndroi jetë papritur. Navalni po qëndronte në burg pas një dënimi për korrupsion që janë konsideruar gjërësisht nga perëndimi dhe ekipit i ligjor si të motivuara politikisht. Bashkëshortja e opozitarit Julia me anë të një video mesazhi akuzoi presidentin rus Vladimir Putin për vrasjen e 47 vjeçarit. Nuk duhej të isha këtu, nuk duhej të regjistroja këto video, por para tre ditësh, Vladimir Putin vrau bashortin tim, Aleksej Navalni, duke helmuar me Novichok. Putin i mori jetën babaj të fëmijeve të mi, Putin më mori gjën më të shtrej që kam pasur ndonjëherë, njeriun më të afër dhe më të dashur për mua. Diku në një burg për te rrethit arktik, Putin jo vetëm që vrau Aleksej Navalin si person, a i don të të vriste shpresën ton, lirin, të ardhmen ton. Ne dim saktësisht pse Putin e vrau Aleksejin 3 ditë më parë. Ne do t'ju tregojmë së shpeti, por gjëja më rëndësishme që mund të bëjmë për Aleksej dhe për veten tonë është të vazhdojmë të luftojmë. Ajo që na duat është një Rusi e lirë, paqësore dhe e lumtur. Rusia e mrekullueshme së ardhmes që burri im e kishte ndërruar aq shumë. Ja bëla shjaslëva bëjtë rjadëm si. Rusia kërcënon perëndimin me luftë bërthamore globale në rast se do të mbështesë Ukrainën në marrën e kontrollit të kufijve të vitit 1991. Armët e triadës nukleare i kemi të drejtuara nga Berlini, Londra e Washingtoni, njoftoi zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurisë ruse. Armët bërthamore të Rusisë janë drejtuar nga Londra, Berlini dhe Washingtoni. Me këtë fjali, zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurisë së Rusisë, Dmitri Medvedev, kërcënon perëndimin dhe mbar botën me një luftë bërthamore në rast se vendi i tij do të humbiste në Ukrainë. Ai merr në konsiderat një skenar të tillë duke pretenduar se Moska nuk do të lejonte kthimin e kufive të vitit 1991, ku përfshihet dhe kthimi i Krimes, pasi sipas tij, kjo do të përbënte një shkelje të kushtetutës ruse dhe përpasoi aktivizimin e triadës bërthamore si reagim. Rënja e Rusisë do të ketë pasoja shumë të rënda se sa rezultatet e një lufte të zakonshme. Përpjekjet për ta kthyer Rusinë në kufijtë e vitit 1991 do të çojmë vetëm në një gjë, drejt një lufte globale me vendet perëndimore, duke përdorur të gjithë arsenalin strategjik të shtetit tonë në Kiev, Berlin, Londër, Washington. Gjithashtu edhe kundër të gjitha vendeve të tjera të bukura historike që janë përfshirë prej kohësh në objektivat e armëve të triadës sonë bërthamore. Kjo vjen teksa në Shtetet e Bashkuara, po flitet gjithnjë më shumë për një armë të mundshme bërthamore të Rusisë në hapësirë, që mund të përdoret për shkatrimin e satelitëve të rëndësishëm. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka folur me shqetësim të madh për këtë çështje me përfaqësues të Kinës dhe Indisë. Sa ka ish Washingtoni, po shkon edhe një hap më afër aprovimit të ndihmës rekord prej 60 miliard dollarësh për Ukrainën. Kievi deri në qershor mund të marrë avionët e parë F-16 nga SBAT. Mungesa e mbështetjes financiare nga Washingtoni u fajsua për rënjën e qytetit Avdivka në duart e rusëve. Moska pretendon se aty ka marrë kontrollin e një sipërfaqeje prej 8 kilometra shkatror, përfshirë fabrika të rëndësishme dhe një impiant për nxjerrjen dhe përpunimin e naftës. Autoritetet në Kiev lëshojnë alarmin për mungesë të madhe e municionesh, frikë e cila mund të përkthehet në lëshime të tjera territoriale përballë ushtrisë ruse të armatosur mirë. Me luftën ruse në Ukrainë që po i afrohet për pak ditë dy vjetorit në terren, Rusia duke se arrin një fitore të madhe. Avdivka, siç edhe Amerika e Ukraina kishin paralajmëruar, ra në duart e ushtrisë ruse. Madje mediat ruse shkruajnë se ushtria ka marrë nën kontroll të gjithë qytetin që në fakt është shkatëruar thuajse në 100% dhe madje kanë avancuar edhe 8.6 kilometra për te frontit të luftës duke zmbrapsur forcat ukrainase. Fundjava që lan pas u pushtua nga reagimet pas ndarjes nga jetat kundërshtarit të fundit politik të Vladimir Putinit me botën që vazhdon të kërkojë përgjigje për fatin e opozitarit 47 vjeçar. Veçti Putinin e pret tani një sfidë e re, që veç sfidë nuk mund të quhet.
fushata në kërkim të një mandati të pestë presidencial në zgjedhjet e 17 marsit, në të cilat është regjistruar si i pavarur që të ketë mundësinë të kërkojë edhe dy mandate të tjera, siç e siguruan ndryshimet e fundit kushtetuese. Për gjitha këto, do të bisedojmë me gazetarin e zhvillimeve ndërkombëtare në A2 CNN, Xhevair Çardaku. Për ta nisur, fillimisht Xhevair me paketën e ndihmës që u sigurua javën e shkuar në Kongresin Amerikan, 95 miliard dollar ndihmë. Por nga të cilat 60 miliard shkojnë për Ukrainën, apo jo? Po, është një gjysmë aprovimi në fakt, pasi edhe halka e fundit për të marrë aprovimin edhe dërgimin zyrtar të kësaj ndihme për Ukrainën, nuk është marrë akoma, ka kaluar ndihma 60 miliard dollar në total për Ukrainën në Senatin Amerikan, dhe tashmë duhet të kaloj edhe në dhomën e përfaqësuesve, që është edhe dhoma e ulët në Kongresin Amerikan, që pastaj edhe të bëhet lëvrimi i këtyre fondeve, por në grafik e shohim edhe të ndarë këto 60 miliard dollar, çfarë përfshin? Atëherë kemi 20 miliard dollar që do të përdoret për zëvendësimin e armëve dhe pajisjeve që janë dërguar tashmë Ukrainës, por që janë marrë nga inventari i Departamentit të Mbrojtjes i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 14 miliard dollar do të shkojnë ndihmë për Ukrainën që të blej armatime dhe pajisje, por nga firmat amerikane të armëve. Ndërsa më pas kemi edhe 15 miliard dollar që shkojnë mbështetje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfshir trajnimin ushtarak, shkëmbim informacionesh sekrete, rritje e pranisë së Shteteve të Bashkuara në kahun lindor të Evropës, që edhe përcaktohet paktën si një kërcënim drejt për drejt nga ana e Rusisë. Kemi më pas edhe 8 miliard të tjera që do të shkojnë mbështetje direkte buxhetore për Ukrainën që janë para të gatshme që përdoren nga Ukraina për pagesa të ndryshme qeveritare, të gjithë punojnë si zyrtar, që garantojnë mbarvajtjen edhe funksionimin e mirë të një shteti pasi edhe të ekonomisë Ukrainës. Dhe në fund kemi edhe një ndarje të 3.2 miliard dollarëve, 1.6 miliard shkojnë për zhvillimin ekonomik të Ukrainës, projekte të ndryshme, dhe 1.6 miliard të tjera do të shkojnë për forcimin e mbrojtjes ajrore dhe detare. Pikërisht forca ajrore është një nga pikat e dobta të Ukrainës dhe pritet që të paktën sipas raportimeve të mediave ndërkombëtare që të paktën deri në qershor të arrijnë F-16 të parë, avionët e luftës të shumë kërkuar. Zelenski që i kërkon. Nga Zelenski. Do të shohim se çfarë do të ndryshojë kur të miratohet kjo paketë 60 miliard dollarësh në total ndihmë për Ukrainën, sepse Rusia ndërkohë vazhdon të avancojë në terren. Do të shohim pak edhe hartën se ku është Rusia tani dhe ku është e përqendruar, sepse duke u marrë shumë me jehonën e lajmit të ndarjes nga jetat Aleksej Navalnit, nuk i dhamë rëndësi lajmit që një nga qytetet që Amerika vetë dhe Ukraina e kishin paralajmëruar se shumë shpejt do të binin, Avdivka, në fakt tashmë është në duart e ushtrisë ruse. Çfarë rëndësi ka ky qytet? Është kjo harta e ofruar nga CNN, në faktikisht që tregon qartë azi përparimin e ushtrisë ruse në drejtim të pushtimit Ukrainas. Shohim qartë pjesa me roz është pikërisht aty ku Rusia tashmë e ka siguruar kontrollin, bëhet fjalë për Krimen që aneksoi në 2014-ën, rajonin Kherson, Mariupol, Luhansk dhe Donjetsk që janë të dyja bashkë në këtë pjesë, dhe Avdivka pikërisht gjendet në Donjetsk, aty ku është zhvilluar një ndër betejat më të ashpra pas Bahmutit, i cili po ashtu gjendet në Donjetsk dhe ka qenë i radhës. Pas Bahmut ka qenë radha e Avdivka që është fitorja e parë për rusët territoriale të paktën në 9 muajt e fundit pas Bahmutit, duhet thënë, dhe tashmë synimi të paktën sipas raportimeve edhe të ekspertëve ndërkombëtar është që Rusia po tenton që të shkëpusë këtë rripin këtu nga Odesa deri në Kharkiv, pra që të marrë kontrollin edhe të këtyre pjesëve pasi një prerje me thik do të ishte, domethënë, nëse e shohim në këtë anë. Është edhe pikërisht përkon edhe mendarin që është bërë disi natyrale nga lumi Dnipro në këtë pjesë dhe këtë po kërkon që të bëj edhe Rusia, ushtria ruse, pra me anë të ofensivës së saj, dim që të paktën dimri i ka dhënë një avantazh, por gjithashtu edhe mungesa e financimeve ndërkombëtare, kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe vonesa në ndihmat nga Bashkimi Evropian ka bërë që ushtria ukrainase të vuajë mungesën e municioneve të ndryshme dhe armatimeve të ndryshme për të përballuar Rusinë në frontin e betejës. Kemi raportime edhe nga ushtarë të ndryshëm ukrainas që theksojnë që municionet janë duke mbaruar, gjë e cila ngre alarmin që mund të kemi edhe tërheqje të tjera të ushtrisë ukrainase
nga fronti i betejës, ndoshta mund të ketë edhe humbje të tjera, pra është ajo kundërofensiva që nuk ka dhënë rezultatet asnjëherë të paktën në fushën e betejës, më falni, por tashmë duket që është kthyer në një bumerang pasi municionet kanë mbaruar që janë shpenzuar në luftimin apo zmbrapsjen e ushtrisë ruse në disa fronte, duke nisur nga Kherson, Mariupol, Donjetsk dhe Luhansk, gjë e cila nuk ka arritur që të bëhet, por tashmë është ushtria ruse ajo që duket sikur është hedhur në kundërsulm për të shtyrë pas edhe për të pushtuar edhe zona të tjera të Ukrainës. Tani synimi është nga Avdiivka në Kharkiv dhe më pas drejt për drejt deri në Mykolaiv apo edhe Odesa? Odesa është një ndër synimet kryesore, duhet thënë, të Vladimir Putin, e ka theksuar shpesh që Odesën e konsideron një qytet rus dhe të gjithë banorët atje i konsideron shtetas rus. Megjithatë, deri tani po qëndron e fort Odesa, duhet thënë, aty pasi prej aty janë zhvilluar disa sulme të jashtëzakonshme të ushtrisë ukrainase, janë fundosur luftanie të Rusisë në detin e zi, pikërisht te kjo pjesa ka një mbrojtje ajrore tepër mbreslënëse të paktën sipas ekspertëve të ushtrive të botës, duke lënd kuptoj që Odesa do jetë një ndër bastionet e ushtrisë ukrainase i cili është i destinuar ndoshta që të mos bjerë kur në duart e forcave ruse, me gjitha të Putini duke marrë parasysh edhe fushatën zjedhore që ka këto ko, duhet një fitore mund të bëjë një shtus më shumë dhe i duhet një fitore madhe. Dhe për pare se të ndalemi tek zgjedhjet e radhës, të cilat në mos nga bëjë në 17 mars në bahen në Rusia, ku Putin kërkon një rikonfirmime dhe pse asnjë penges nuk duket të ketë për para. Ndalemi pak tek një kërcënim që vjen në fakt nga ish presidenti Dimitri Medvedev, i cili kërcënon me armë bërthamore, të cilat thotë kemi drejtuar nga kryeqytetet europiane, por edhe nga Washingtoni. Çudi nuk është se janë përmendur dhe është kërcënuar edhe më herët me armë bërthamore. Po pse pikërisht tani, kur presupozohet që Rusia po ecën në teren, po avancon, ka marrë një qytet jo pak të rëndësishëm, pse duhet të kërcënojë? Faktikisht kërcënimet me armë bërthamore kanë qenë të shpeshta, duhet thënë, të zëvendës presidentit të Këshillit të Sigurisë së Rusisë Dmitri Medvedev, ish president miki afërt i Putinit, por tashmë ka marrë në konsiderat një skenar ku ushtria ruse do dilte e humbur në Ukrainë, pra ku forcat e mëdha perëndimore do ta ndihmonin tepër Ukrainën edhe me armë të rënda, gjë që do të bënte edhe zmbrapsjen e ushtrisë ruse dhe fitimin e territoreve të kufive që janë të përcaktuara qartë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara për Ukrainën, që përfshin edhe Odesën. Pikërisht aty është via e kuqe e Rusisë, e shprehur nga Dmitri Medvedev, që ka thënë përveç Odesës, që nuk e konsideron as pak një territor Ukrainës, por tashmë edhe katër rajonet e tjera të aneksuar i konsideron ruse, të përfshira në atë integritetin si që konsideroi Medvedev territorial të Rusisë, duke thënë që çdo sulm apo çdo përpjekje Ukrainës për të marrë territoret që janë përcaktuar në vitin 91, do të konsiderohet një kërcënim për integritetin territorial të Rusisë dhe do të pason të reagimin me armë bërthamore, apo triadën bërthamore që është toka ajër det të Rusisë, përfshirë në Kiev, por gjithashtu edhe në qytete europiane, Berlin, Londër. Këto që ne shohim. Këto që ne shohim faktikisht, to janë vendosje e arsenalit bërthamor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Europë në rast të ndonjë kërcënimi bërthamor nga ana e Rusisë. Kjo që shohim është në Turqi, janë vendosur armë bërthamore amerikane, po ashtu edhe në Itali në dy bazat të ndryshme, në tre bazat të ndryshme të Gjermanisë. Ndërsa Franca dhe Anglia kanë arsenalin e tyre bërthamor, por të bashkë bëjnë diku te 500 armë bërthamore që kanë në dispozicion Franca dhe Anglia, kurse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë rreshtuar në vendet europiane, Turqi, Itali, Gjermani rreth 100 armë bërthamore. Sa kaq për t'u kthyer arsenalit bërthamor të Rusisë ku janë vendosur ato, shohim qartë që është një pjesë e madhe e përqendruar, janë dy shenja, po. Trekëndësh dhe rrethore, që do thotë? Kjo është një bazë bërthamore dhe këtu janë vendosur disa armë bërthamore të dala nga kjo bazë. E kuptoj. Siç e shohim, megjithatë nuk e kemi të ngjyrosur edhe Bielorusin, pasi nuk e dim saktësisht se në cilin vend të Bielorusisë janë vendosur, por duhet theksuar ato armë bërthamore që janë dërguar nga Rusia, por në Bielorusi janë në gatishmëri të lartë dhe në çdo kohë mund të përdoren nga presidenti rus Vladimir Putin dhe siç e shohim në hartë, edhe Bielorusia është pozicioni më i afërt gjeografikisht me Europën, por gjithashtu edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
pa përmendur këtu edhe pjesën e Arktikut ku Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Rusia ndajnë një le ta themi kështu një kufi shumë të afërt me njëra tjetrën. Dakord. Tre këndëshat që ne përmendëm janë magazina, janë fabrika ku ende vazhdojnë të prodhohen? Janë magazina, duhet të thëmë që Rusia posedon një arsenal prej 5.880 armë bërthamore të lojeve të ndryshme që mund përdoren edhe nga toka, edhe nga aeri, po ashtu edhe nga deti për të sulmuar ato që i konsideron kërcënime eksistenciale për shtetin e Rusis. Pak të në doktrinën bërthamore ruse përcaktohet e qarë që nëse një kërcënimi till do të verifikoj dhe do të konfirmohi nga autoritetet ruse pra për eksistencën e shtetit të Rusis, ajo do të ishte zgjedhja për përdorimin e këtyre armëve dhe do të konsiderohej një përgjigje të paktën ndaj këtij kërcënimi nga ana e Rusis. Pra pikërisht këto tre këndshë janë magazinat ruse, ndërsa këto janë ku janë vendosur pozicionuar armët bërthamore ruse. Dakord. Shpresojmë që të mos i hyjnë kurrë në punë as Rusisë dhe as pjesës tjetër të Europës dhe as Washingtonit. Ne përmendëm edhe një sfidë që Vladimir Putin e ka në vijim, mandatin e pestë presidencial. Nuk ka sfidant për para dhe ka treguar që edhe në rastet kur ka pasur sfidant, ka gjetur mënyrën ose për t'i larguar, ose për t'i internuar në thonjza. Dhe ky është shembulli i gjallë me Aleksej Navalnin, dëshmorin më të fundit, le themi. Është një listë e gjatë, disa prej tyre janë dëshmorë, disa kanë zgjedhur alternativën e cila është largimi nga Rusia dhe mbrojtja diplomatike në shtetet e forta perëndimore. Ja nisim nga gazetarja Anna Politkovskaja, e cila është vrarë në vitin 2006 në banesën e saj në Moskë, ka qenë një kundërshtare e zëshme e Vladimir Putin në atë kohë, po ashtu ka qenë edhe një ndër ish miq të afërt të Vladimir Putin, që është një ish spion Aleksandr Litvinenko, i cili është helmuar në Londër në vitin 2006 pasi ishte larguar nga vendi dhe kërcënonte të tregonte disa sekrete në atë kohë. Më pas kemi edhe biznesmenin Mikhail Khodorkovsky, i cili është burgosur në vitin 2003 për mashtrim tatimor, por vetëm pasi financoi opozitën dhe mbështeti i hapur pjesën tjetër që kundërshtonte rivalin. Më pas kemi edhe një ish oligark i cili po ashtu është larguar në Britani ku dhe ka ndërruar jetë në një vetvrasje misterioze, tepër misterioze, do ta themi si çdo kundërshtar i Vladimir Putin që ka pasur në shumicën e rasteve një fat ndërrimi jetë tepër misterioz. Kemi edhe shahistin shumë të njohur Garri Kasparov i cili është larguar nga Rusia pasi përndiqej nga autoritetet dhe rrezikonte që të burgosej. Pikërisht për qasjen e tij kritike në drejtim të Vladimir Putin. Boris Nemtsov, një ish zëvendës kryeministër i njohur, i cili është vrarë në Moskë në vitin 2015 në afërsi të sheshit të kuq, shumë afër Kremlinit, do të thënë, në një atentat edhe ai tepër misterioz, fati apo autori i cili ende nuk është zbuluar. Kemi edhe Evgeni Prigozhin, i cili ishte viktima e parafundit e kundërshtimit të hapur të Vladimir Putin. Dhe jo rival politik, por thjesht sepse kundërshtoi Putinin. Thjesht sepse kundërshtoi Putinin dhe kërkonte një qasje më të egër në këtë konfliktin e nisur në luftën e nisur në Ukrainë. Apo edhe një post në qeverinë. Por gjithashtu kishte nisur kohëve të fundit edhe që ta sfidonte edhe të tregonte që kishte aspirata për të marrë drejtimin e Kremlinit, pra po përgatiste një fushatë zgjedhore presidenciale që duket rezultoi edhe me fundin e jetës së tij në atë shpërthim misterioz në avionin ku po udhëtonte dhe viktima e fundit është Aleksej Navalni, i dënuar politik, është helmuar disa herë, kur rasti më i fundit gati i kushtoi jetën, por mori fatmirësisht trajtimin në Gjermani dhe pas shërimit vendosi të kthehej sërish në Moskë në Rusi për të nisur për të vazhduar ashtu betejën e tij politike kundër regjimit autokrat siç e konsideronte ai atë të Vladimir Putin, por ndroi jetën në burgun fatkeqësisht në burgun Arktikut më 16 shkurt për shkaqe që tashmë po konsiderohen misterioze, megjithatë trompozu deklarua nga autoritetet, por dhe autoritetet e burgut theksojnë që janë shkaqe natyrale, është sindroma e vdekjes së papritur në dokumente zyrtare, të paktën konsiderohet kështu nga autoritetet ruse. Dy janë mundësitë, nëse je rival i Putinit ose duhet të largohesh nga vendi ose në një mënyrë misterioze do të ndahesh nga jeta, mesazhi i qartë, mos garo kundër tij.
Apo jo, këtë e kanë treguar e shkuara dhe ato që janë cilësuar si kundërshtar të tij, në garë për presidencën apo edhe si kryeministër. Në çdo sfidë politike që është paraqitur Vladimir Putin, janë përballur të gjithë këto kritikë apo kundërshtar të presidentit Putin, janë përballur me dy zgjedhje, ose të largohen nga vendi ose të shndërrohen në heroin, siç janë edhe rasti i disa prej figurave të njohura në këtë listë. Ata që paktën publikisht e di. Megjithatë, thuat që këtë herë ka 10 rival në garë, ne do ta diskutojmë edhe në vim ka kohë deri në 17 mars. Javair, faleminderit. Faleminderit. Taksat që jo paguajnë prej dekadash nuk ju kthyen asnjëherë në investime edhe për gjëra më elementare siç është rruga. Për këtë arsye rreth 35 familje të fshatit Shtuf të Muriqanit në Shkodër kanë vendosur të investojnë vetë për riparimin e rrugës së tyre, e cila u është premtuar me 10 herë në fushata elektorale. Pas 33 vitesh pritje, pagesash të taksave dhe premtimeve elektorale nga të gjitha katë politike, banorët e fshatit Shtuf të Muriqanit në Shkodër kanë vendosur më në fund të riparojnë vetë rrugën përpara banesave të tyre. Siç shprehen edhe vetë ata, i kanë hequr diçka gojës për t'ia hedhur nevojës. Na si banorë, këta që kena metë, jena bon në kafe bashkarisht, edhe të i mendojme të i sigjeru një tjetërit me shpenzimet të a hek gojës e të javu nevojës me regulu këtë pjesë rrugët që është. Rrëth 980 meter është total rruga. Problemat i gata është 33 vjetë. Me fjallë nuk është bon asë që thjeshtë si që thojë me atë ujë si para meje. Kanë hellë zhavor elektoral, kanë di ka skur gjonë. Kena ba kërkesat një pas njëshme, asë kërkush s'ka vu, vetëm zalë elektoral. Kështu që jena grëmullu si fshat me investimet tona me kry këtë punë vetë. Kjo rrugë përdoret nga të paktën 35 familje të fshatit Shtuf të Muriqanit, të cilët si çdo njeri shpresojnë për pa besim. Ne jepni votat, votat i apin, asfalt s'ka. Shpresojnë për nuk besojnë. Blektorët e jugut janë ngritur sërish në protestë vetëm 2 javë pas takimit me ministren e bujqësisë Anila Denaj. Blektorët shprehen se që pas takimit nuk ka patur më asnjë kontakt me ministrin dhe zëri tyre duket se ka rënë sërish në vesh të shurdhër. Ata kanë hartuar një peticion ku kanë parashtruar të gjitha kërkesat e tyre për rregullimin e tregut dhe çmimit të qumshit e mishit të gjethve. Fermerët kanë nisur edhe mbledhjen e firmave për t'i parashtruar edhe zyrtarisht kërkesat e tyre ministrisë. Ndërkohë policia kufitare greke njofton se nga ora 10 e mëngjesit të sotëm rruga nacionale Kallpaq Janin do të jetë përsëri e bllokuar për shkak protestës që po zhvillojnë fermerët atje. Buxheti i shtetit arkëtoi rreth 6.1 miliard euro vitin e shkuar, ky është niveli më i lartë i shënuar ndonjëherë. Shpenzimet më të larta se të ardhurat bën që ekonomia ta mbyllte vitin 2023 me një bilanc negativ ku deficiti shkoi në 31.3 miliard lekë. Në arkën e shtetit vitin e shkuar u futën para si kur më parë plot 643.4 miliard lekë ose rreth 6.1 miliard euro. Të dhënat nga Ministria Financave tregojnë se në krahasim me 2022-shin, të ardhurat në buxhet u zjeruan me 70.7 miliard lekë apo 12.3%. Por edhe shpenzimet u zjeruan gjatë vitit të shkuar, nga 651 miliard lekë në 2022-shin, vlera e parave të dala nga buxheti i shtetit kryesisht për infrastrukturën rrugore dhe atë të ujitjes, arriti në 674.7 miliard lekë vitin e shkuar. Kjo shifër është 23.7 miliard lekë më shumë, apo 3.6% më tepër se në 2022-shin. Nga vitin vit shohim një trend rritës të shpenzimeve publike, me gati apo mesatarisht 10% nga një vit në vitin tjetër, por që nuk reflektohet në një rritje të normës së investimeve, por kemi vazhdojmë dhe rrisim transfertat ndaj buxhetit vendor apo ndaj fondeve speciale. Shpenzimet më të larta se të ardhurat bën që ekonomia ta mbyllte vitin 2023 në një bilanc negativ, ku deficiti shkoi në 31.3 miliard lekë. Megjithatë, ky tregues ra në nivelin e 1.4% të prodhimit të brendshëm bruto, nga 3.7% në 2022-shin. Po tentohet të shkohet normave optimale të deficitit buxhetor, pra të afrohemi atit ose të mbajmë deficitin buxhetor poshtë nivelit 5% mbi PPB-n, por që jemi ende drejt atyre. Taksat që bizneset paguajnë mbi fitimet e tyre dhe individët nga paga që marrin
rezultojnë dy nga burimet që ndikuan më së shumti në mbledhjen e të ardhurave, më tepër se edhe në parashikimet më optimiste. Gjithashtu më tepër para u arktuan nga akciza mbi cigaret, karburanti dhe pijet alkolike. Ndërkohë, rënja e çmimeve në Europë duket sikur ndikoi në grumbullimin e më pak parave nga tatimi mbi vlerën e shtuar në import. Të ardhurat u rrudhën edhe në drejtim të taksave të mbledhura. Pas titullit të parë europian të fituar në histori nga Islam Dudaev në stilin e lirë në mundje. Erdhëm në fund edhe për ditarin e drekës. Ju kujtesi gjithnjëse për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit adysen.com, sikurse mund të informoni në kohë reale duke klikuar në rrjetet tona sociale. Bashkë ndajemi këtu. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Rupafshim.